Kuar më është si pas përcaktimeve regulore, deklaroj të hapur mbledin e këshillit për regulore, mandatet dhe imunitetet. Rendi ditës për mbledin e sotme është vijimi mbledjes për mocionin nga 10 e deputetve përfaqësues grupit parlamentar të Partisë Demokratike për ndjekjen e procedurës parlamentare për konstatimin e pavlefshmërisë dhe mbarimit të mandatit të deputetit Vullnet Sinaj dhe dërgimin e mocionin gjykatën kushtetuese për konstatimin e pavlefshmërisë dhe mbarimit të mandatit të deputetit Sinaj. Sekretariati ju ka njoftuar për mbledhjen e këshillit, është bërë njoftimi edhe i deputetit zotit Sinaj për datën orën, ai është këtu së bashku me avokaten zonjën Romina Zano. Ju është dërguar edhe proces verbali i mbledhjes së datës 18/9/2024. Ka vërejtje në lidhje me proces verbali? Jo, proces verbali miratohet. Vazhdojmë me rendin e ditës me dëgjesën e deputetit Sinaj në lidhje me mocionin e paraqitur. Zoti Sinaj, fjala për ju. Faleminderit, kryetare. Në fakt, unë para se të fillojmë, doja që t'ju bëja një pyetje ju, edhe deputetit Bardhi, a i ka paguar lekët e karikeve që ka djegur apo jo? Dhe në qësë si ka paguar lekët dhe trinë këmë, nuk i takon të ullet në karike. Zoti Sina, ju lutem, se nuk, ju lutem, nuk kemi këtu për të të që ka djegur pronën e shtetit dhe të këtij populli, kjo nuk është e drejtë. Dhe aku e keni këtu në foto duke i vënë zjarri. Dhe ju kryetare, më vin keq dhe me ju, sepse ju jeni goditur nga ai me karige, me bisht karigës. Dhe një deputet që djeg pronën e shtetit dhe pronën e këtij populli dhe ngre dorën kundër kryetares kuvendit, të vi këtu të kërkoj mbarimin e mandatit tim, sepse biznesi im ka bërë një aktivitet të lishëm, kjo nuk është e moralshme. To kam unë dhe do t'ja kaloj fjalën avokates për të vazhduar atje ku e la radhën e parë. Faleminderit. Fjalën në fakt e ka avokatja për gjithë parashtrimet, e ka kërkuar zoti Bardhi, po. Faleminderit, zonja kryetare. Unë i nderuar as kam marr lek nga buxheti i shtetit, as e kam vjedh buxhetin e shtetit. Pas një diskutim, karriget janë në përdorim të secilit deputet, dhe secili deputet mban përgjegjësi për çdo material që ka marrë në dorëzim nga kuvendi, duke filluar nga kompjuteri, te printeri, te karrigja e me rrallë, dhe siç ju e dini, secili prej nesh për sendet që kuvendi i vë në dispozicion për të ushtruar funksionin e tij, sa herë ka patur dëmtime, i është zhdëmtuar pa asnjë shqetësim nga ana jonë, sepse ndryshe nga ju që e përdorni shtetin dhe pronën shtetërore për përfitime personale, ne jemi këtu për të mbrojtur interesin publik. Ti zotri i ke vënë zjarrin buxhetit shtetit duke marrë lekët e buxhetit shtetit dhe duke i futë në xhep. Dhe është ky akt që do duhet shqetësoj kuvendin, dhe prandaj kushtetut bërë si parashikon vjedhjen e lekëve të buxhetit shtetit si mundësi për të hequr mandatin, dhe këtë e vendos gjykata kushtetuese, dhe nuk ka parashikuar që ku ti dëmton karrigen tënde personale në kuvend, të hiqet mandati, sepse nuk është akt nga ato që sankcionohen si mundësi për të hequr mandatin. Dhe ti nuk je këtu për të na bërë pyetje fare ne dhe të përgjigjemi fare ne ty, ti je i akuzuar me letra, me dokumenta shtetërore që në kundërshtim me kushtetutën ke futur të dyja duart në buxhetin e shtetit. Po prapo, ka një dallim mes meje dhe teje. Ti e shfrytëzon karrigen e deputetit për të marrë lek nga buxheti i shtetit zoti Bardhi, zoti Sina, ju lutem private, ndërsa unë e përdor pozicionin e deputetit për të mbrojtur buxhetin e shtetit, ndërsa ti je hajdut që ke djelur buxhetin e shtetit. Ti lini akuzat dhe sunet personale, ju lutem. Fjallën e ka avokatja, ju lutem. Ti je individ që në kundërshtim me kushtetutën ke futur duart e tua
në buxhetin e shtetit. Dhe nuk je këtu për të na bërë pyetje ne, je këtu, je. Patjetër, ja ku është. Ke marr ditën. Kam të drejtën time unë të flas. O ju lutem tani, a ka mundësi të dëgjojmë avokatin? Unë jam antari këshillit, ta mbaroj zonja kryetare, thuaj të pushoj. Unë, po, ajo është akuza, po. Unë ditën, i nderuar, në buxhetin e shtetit dhe në pasurim publike, absolutisht do duhet jemi akuzuar, do duhet më bëhet gjyq publik, do duhet shkoj në burg, do duhet shkoj në gjykatë kushtetuese, pa asnjë diskutim. Ditën që do t'i prek 100 darg buxhetit të shtetit. Ditën që do t'i prek si ty 100 darg buxhetit të shtetit, të jesh i sigurt që do të jem i nderuar që ti jem. Po ju lutem pra do ta jap fjalën, ju lutem me nisë, ju lutem tani, ju lutem. Ju lutem antar të këshillit të mandateve. Ju lutem tani. Ti e merr fjalën sa herë ne ta japim, ndërsa ne flasim sa herë të na lejoj rregulloria e kuvendit. Do ju lutesha, do ju lutesha zoti Sina, jo zoti Bardi, ju lutem tani. Kjo nuk është as bankin akuzash, as sall gjyqi, as vend akuzash dhe shpifjesh. Ju lutem, zoti Sina. Nuk jam i akuzuar. Dakord. Ka një mocion për mandatin tim të padrejt. Po jo i akuzuar unë. Prandaj jeni këtu që të parashtroni çështjen të pronën e shtetit. Jam unë që akuzat. Sot, jo unë i akuzuar, është ai i akuzuar. Okej, ju lutem, jo nuk ka. Dhe nuk kam dhjetër unë. Zoti Sinaj. Nuk kam unë bëj biznes të ndershëm. Prandaj jeni këtu për të dëgjuar. Unë bëj biznes të ndershëm. Sikur të bëni të gjithë biznes të ndershëm siç bëj unë. Siç bën biznesi im. Sikur. A ka mundësi me këto akuzat? Po një njeri që si ka thënë punës mirëmëngjes një ditë, kshu do flasi? Nuk mund të lejoj fare ty. Sepse ti ta them unë. Ke gëlltitur një lukëqorp të prishur dhe do vjedhësh të rjetën. Do ta them unë ty. Zoti Sinaj, do ta tregoj historinë atë punën tënde. Bardi, ju lutem. Do ta tregoj historinë atë punën shqiptare punën tënde. Prandaj jeni këtu për të parashtruar çështjen tuaj. Ju lutem, drejton kryetaria e kuvendit, zonja kryetare. Ju lutem, nëse deputeti është tu si drejtues i mbledhjeve. Jo, nuk është drejtues i mbledhjeve, prandaj. Jo, nuk e ka marrë fjallën. E mori fjallën e sapo foli, ju lutem, fjallën nuk mund të marrë se fjallën. Mikrofoni... Zotria, unë i kam dhënë lekë buxhetit shtetit për dëmin që kam shkaktuar. Ti ke futur duart në buxhetin e shtetit. Dhe me që jenë këtu zotrote, si deputet në thua edhe lejet e ndërtimit që ke marrë në Tiran. Nëse je deputet shërbej interesit publikut, si që shërbej shumica e kolegve dhe të mazhorancës, dhe s'kam fare komplekse, kam thënë në çdo seancë, po ka deputet nga mazhoranca që janë aty jo për interesin personal, jo për të marrë para nga buxheti i shtetit, jo për të përfituar nga ndërtimi, po për të shërbyer interesin publik. Dhe kanë gjithë respektin tim dhe s'kam gritur kurrë me akuzat pa vërteta gishti ndaj tyre. Por ata që fusin duart në buxhetin e shtetit, siç je ti, zotrote, do kesh gjithmonë gishtin e ngritur, sepse ke shkelur kushtetutën. Avokatja Zano ka fjalën. Po jo, nuk mund ta lënë të thotë ai që ka marrë, unë s'kam marrë asnjë lejë ndërtimi, e them publikisht. Fjalën, ju lutem. E vetmja leje e ndërtimit që ka marrë ka qenë para se të besha deputet për biznesin, asnjë leje e ndërtimi tjetër. Ti vazhdon të gënjesh akoma. Ti vazhdon akoma të gënjesh. Vazhdon vesin. Jeni këtu me avokatën tuaj. Vazhdon se ti të lë vesi gënjeshtrës. Ti je shpifës. Ti je një gënjeshtar dhe një shpifës që të lë vesi dhe vazhdon të gënjesh. Dy minuta pushim, zoti Sinaj, dy minuta pushim.
Mirë, atëherë fjalën e ka avokati Azano. Faleminderit, nderuar zonja kryetare, të nderuar antar deputet të Këshillit për Rregulloren, Mandatet dhe Imunitetin. Sikundër u relatua dhe nga ana juaj pak më parë, rezulton që më datën 8/8/2024 është depozituar pranë kryetares së kuvendit nga ana e 1/10 të deputetëve të grupit parlamentar të Partisë Demokratike, mocioni për ndjekjen e procedurave parlamentare për konstatimin e papajtueshmërisë dhe mbarimit të mandatit të deputetit Bullnet Sinaj dhe dërgimin e këtij mocioni pranë gjykatës kushtetuese për shqyrtim. Në pretendimet të kërkuesve, pra të 1/10 të grupit të deputetëve të grupit parlamentar të Partisë Demokratike, pretendohet se nga verifikimi i të dhënave publike të drejtorisë së përgjithshme të Thesarit dhe qendrës kombëtare të biznesit, rezulton se deputeti i Partisë Socialiste Zotit Bullnet Sinaj, nëpërmjet kompanive në pronësi të tij, ka përfituar të ardhurat nga buxheti i shtetit. Në parantezë, bazuar në analizën e tërësisë të dispozitave kushtetuese dhe ligjore, fakteve dhe rrethanave të çështjes në kushtet kur edhe nga ana juaj tashmë ka një precedent të afërm në kohë, e konsiderojmë të rëndësishme që të analizojmë në rastin konkret nëse mocioni i paraqitur arrin të përmbush kushtet juridiko-formale të paraqitjes dhe pranueshmërisë së saj në afatet e përcaktuara në ligj, si dhe të pranueshmërisë së provat të provave në drejtim të parimit që asnjë provë nuk ka dhe nuk mund të ketë një vlerë të paracaktuar përpara nisjes së një procedure parlamentare për konstatimin e papajtueshmërisë së deputetit, bazuar në Kushtetutën e Republikës së Shqipërisë, në jurisprudencën e gjykatës kushtetuese, si dhe në 190 fraksion 1 të rregullores së Kuvendit të Republikës së Shqipërisë. Përmbajtja e pikës 4 të nenit 70 të kushtetutës nuk e ka zhveshur tërësisht kuvendin nga vendimarrja, por i ka kufizuar hapësirën e vlerësimit duke i anjohur atë vetëm për verifikimin e kritereve juridiko-formal për iniciimin e procesit, arsyetim ku i mbajtur edhe nga gjykata kushtetuese në vendimin me numër 7 të vitit 2016. Gjithashtu, gjykata kushtetuese në jurisprudencën e saj ka vlerësuar të domosdoshme domosdoshmërinë e një vendimarrje paraprake nga kuvendi në raste të tilla, e cila duhet kuptuar edhe si një shfaqje e parimit të gjithë pranuar të autonomisë parlamentare. Ky parim nënkupton midis të tjerash që kuvendi, si interpretuesi i parë i normës kushtetuese, gjatë zbatimit të saj ka autoritetin fillestar për të shqyrtuar dhe gjykuar kërkesat. Nga ana tjetër, është e vërtetë që kuvendi, për shkelje të prezumuara të rregullimit të nenit 8 të nenit 70.3 të kushtetutës, nuk mund të hyjë themelit të çështjes, pra vlerësimit nëse veprimet konkrete të pretenduara të kryera nga ana e deputetit janë të papajtueshme me mandatin e tij, por kuvendi është detyruar të verifikojë dhe të klasifikojë ato prova të paraqitura në mocion, sikundër përcakton edhe qartazi në 190 fraksion 1 i rregullores së kuvendit, të cilat do të përbëjnë akte shkresore të mjaftueshme, relevante dhe të domosdoshme për të mbështetur argumentin e papajtueshmërisë relatuar në mocion. Në referim të pikës 2 të dispozitës ligjore që unë sapo citova, pra të 1919 fraksion 1 të rregullores së kuvendit të Republikës së Shqipërisë, janë të renditura në mënyrë eksplicite kriteret juridiko-formal që duhet të plotësojë një mocion. Në referim të këtyre kritereve, ka të përcaktuara në renditjen e kësaj dispozite ekzistencën e provave të dokumentacionit që mbështesin mocionin, apo të verifikimit të momentit të marrjes së mandatit të deputetit, po ajsa të verifikimit të kritereve të përcaktuara në nenin 3 të pikës dhe nenin 70 të pikës 3 ndjes të Kushtetutës së Republikës së Shqipërisë, kriteret të cilat shërbejnë si parakush për shqyrtimin e këtij mocioni në gjykatë kushtetuese. Në referim të rastit konkret, rezulton që provat e paraqitura nga ana e kërkuesve nuk janë prova të atilla të cilat në formë, në përmbajtje dhe në ndërlidhje të mbështesin mocionet dhe shkaqet ligjore ku ngrihet ky mocion mbi bazën e pikës 3 të nenit 70 të kushtetutës. Përpasoj, mungesa e tyre në kuptim të nenit 119 fraksion 1 të rregullores e bën mocionin pa objekt shqyrtimi. Provat dhe në kuptim të dispozitave procedurale që përcakton Kodi i procedurave administrative duhet të përmbaj tre element kryesor pa të cilën nuk mund të formoj kuptimin e provës, e cila ka të bëjë me formën, përmbajtjen dhe me koneksitetin apo ndërlidhjen që ato duhet të formojnë me shkaqet ligjore për cilat ngrihet ky mocion.
Shërtimi i këtyre tre elementeve thelësor përbën një rëndësi themelore për të arritur në konkluzionin nëse këto prova janë të afta ose jo që të mbështesin faktin e ndodhur apo shkakun ligjor me bazën e së cilës ngrihet ky mocion. Në referim të provave të cilat janë paraqitur nga ana e grupit të deputetëve, rezulton që asnjëra prej tyre nuk përmban element të mjaftueshëm dhe nuk plotëson asnjë lloj kriteri minimal në drejtim të provueshmërisë së papajtueshmërisë së deputetit Zotit Sinaj, provueshmërisë së kryerjes së ndonjë veprimi të drejtpërdrejt apo të tërthort nga ana e vetë deputetit, që të ketë sjellë si pasojë shkeljen e parashikimit kushtetues të përcaktuar në pikën 3 të 970 të Kushtetutës, apo në drejtim të provueshmërisë së mosveprimit të drejtpërdrejt apo të tërthort nga ana e vetë deputetit, që të ketë sjellë si pasojë shkeljet e parashikuara pikërisht në dispozitat kushtetuese. Sekundër edhe ligjit për parandalimin dhe konfliktin e interesave në ushtrimin e funksioneve publike, konkretisht në nën 3 fraksion 6, ka të përcaktuar kuptimin e zotrimit pasiv të aksioneve, citoj tekstualisht që në dispozita ligjore të këtij ligji përcaktohet se zotrimi pasiv i aksioneve apo i pjesëve në kapital do të përbëj gjendjen në cilën pronari do të ruajë të drejtën e përfitimit të fryteve civile të pronësisë, por nuk mund të ushtroj asnjë veprim tjetër civil mbi këtë pronë, që do thotë të gjitha veprimet të cilat lidhen me administrimin, me zotrimin, tjetërsimin apo sudimin e tyre, do të kryen nga një person i besuar nga pronari, bazuar në një marrëveshje të lidhur ndërmjet tyre, që përcakton kriteret e përfitimit të fryteve të pasurisë, si dhe të drejtave pasurore apo detyrime të tjera të domosdoshme. Gjithashtu, në përcaktimet e këtij ligji ka të përcaktuar faktin se i besuari nuk mund të shëmbejë asnjë mendim dhe asnjë informacion me pronarin dhe as nuk ndikohet nga ai për kryerjen e veprimeve lidhur me pasurinë. Pra në rastin konkret, bazuar në këtë dispozitë ligjore, deputeti është i detyruar ligjërisht të mos ndërmarrë asnjë veprim në lidhje me pronën e tij. Në këto kushte, rezulton qartazi që deputeti Sinaj ka mos vepruar në përputhje me ligjin, nga zbatimi të cilit nuk ka pasur mundësi të kontrolloj apo të diktoj veprimet e të besuarve të ti dhe përridoj të shmang gabimet të cilat mund t'jen kryer ndaj tyre përgjatë ushtrimit të veprimtarisë ekonomike. Ky konkluzion mbështetet në disa argumente të cilat ne i kemi trajtuar në vijim dhe që i analizojmë si më poshtë. Së pari, në 5 transaksione të cilat janë të servirura nga ana e grupit të deputetëve në shkrues të mocionit, të cilat i përkasin datave 3/2/2023, 17/1/2023, 18/1/2023, i përkasin shoqërive të rrjetit Big Market, por asnjëra prej tyre nuk lidhet me të ardhurra apo me përfitime nga të ardhurat e buxhetit të shtetit. Transaksionet të cilat ne do t'i analizojmë me holësi në vijim, i përkasin rimbursimit të tepricave për tatimin mbi të ardhurat, të paguara paraprakisht nga ana e shoqërive, dhe për të kthyer mbrapsht për shkak të procesit të likuidimit të tyre mbi bazën e nenit 30 të ligjit për tatimin mbi të ardhurat, si dhe udhëzimeve përkatëse të dala për llogaritë të tij. Gjithashtu të ardhura i përkasin dhe pagimit të shpenzimeve gjyqësore në respektim të dispozitave të Kodit Procedurës Civile, konkretisht neni 102 dhe 106 i tij, si dhe të nenit 14 të ligjit 49/2012 për gjykatat administrative dhe gjykimin e mosmarrëveshjeve administrative. Konkretisht rezulton se nga verifikimi i dokumentacionit financiar të shoqërisë Big Leo SHPK, të dokumentacionit financiar të shoqërisë Big Lezha SHPK dhe gjithashtu të dokumentacionit financiar të shoqërisë Big Drini SHPK, lidhur me 6 transaksione të cilat janë paraqitur në mocion nga ana e grupit të deputeteve si shkak për papajtueshmëri, rezulton se nga verifikimi i dokumentacionit financiar, këto të ardhura lidhen me kthimin nga tatime të vlerës së paguar tepër nga shoqëria për tatim fitim, pasi shoqëria ka shkuar në proces likuidimi dhe rimbursimi i tyre depricave është kryer sipas procedurave të parashikuar në ligjin për likuidimin. Aktualisht, të treja këto shoqëri ndodhen me statusin të çregjistruar në qendrën kombëtare të biznesit dhe janë inekzistente. Pra në referim të dokumentacionit financiar dhe ligjor, rezulton që këto të ardhura në asnjë rast nuk përbëjnë fitim pasurie nga ndonjë fond publik, por rimbursim të tepricave të paguara paraprakisht mbi bazën e ligjit për tatimin mbi të ardhurat. Përpasoj në rastin konkret, nuk ekziston një provë që të mbështesë shkakun e papajtueshmërisë,
të statusit të deputetit të parashtruar në mocion nga ana e grupit të deputetëve. Në referim të dokumentacionit financiar për sa i përket shoqërisë Tirana Cash and Carry, rezulton një transaksion të cituar në mocion nga ana e grupit të deputetëve, ku nga verifikimi i këtij arkëtimi, nënkuptojmë dhe arrim të analizojmë që ky arkëtim lidhet me rimbursimin e shpenzimeve gjyqësore për dy çështje të fituara ndaj drejtorisë së doganave sipas vendimareve përkatëse të gjykatës kompetente. Bashkëlidhur ne kemi vënë në dispozicion Këshillit edhe relacionin e administratorit të shoqërisë Tirana Cash and Carry së bashku me praktikën përkatëse dhe këto të gjitha argumentet e parashtruara nga ana jon janë të mbështetura me dokumentacionet të cilat përbëjnë akte shkresore të plot që ne do ja vëmë në dispozicion Këshillit në momentin e përfundimit të relatimit. Pra, edhe në rastin konkret, nuk ekziston një fakt apo një ngjarje të mbështetur në prova shkresore, sikundër edhe pretendohet nga ana e grupit të deputetëve, që të mbështesë shkakun e papajtueshmërisë së parashtruar në mocion nga ana e kërkuesve dhe ky kërkim i paraqitur nga ana e prej tyre në vlerësimin tonë gjendet tërësisht i pabazuar. Së dyti, në katër raste të pretenduara të konstatuara nga ana e pakicës së deputetëve, të trajtuar në mocionin e paraqitur prej tyre, i përkasin periudhës duke filluar nga data 30/12/2019 deri më datën 21/5/2020, që i përkasi një periudhë jashtë mandatit aktual të deputetit dhe përpasoj, Këshilli i mandateve nuk ka jurisdiksion dhe kompetencë për shërtimin e tyre, konsiderohet i relevantë nga ana jonë t'i trajtojmë këto raste sepse nuk i përkasin mandatit konkret. Së treti, për sa i përket afatit të paraqitjes së mocionit nga ana e grupit të deputetëve, në referim dhe në respektim të nenit 66 fraksiona të ligjit me numër 8577/2000 për organizimin dhe funksionimin e gjykatës shfrytëse të Republikës së Shqipërisë, konkretisht në pikën 2 të saj, në përcaktimin e afatit të kërkesës, parashikohet se kërkesa për papajtueshmëri të funksionit të deputetit mund të paraqitet në gjykatën kushtetuese përsa kohë vazhdon mandati i deputetit, por jo më vonë se 3 muaj nga momenti i konstatimit të papajtueshmërisë. Verifikimi i momentit të marrjes së mandatit lidhet në mënyrë të drejtpërdrejtë edhe me përcaktimin ligjor që unë sapo citova, e cila sjell si pasoj mos shqyrtimin e 18 transaksioneve të cituara në mocion, shoqëruar këto me prova konkrete. Pa i hyrë meritës së çështjes, këto janë parakushtet të cilat duhet i paraprin kritereve dhe plotësimit të kritereve juridiko-formal, të cilat përbëjnë bazën për t'u nënshtruar jurisdiksionit kushtetues dhe për të cilën përbëjnë shkak të mjaftueshëm për mosmarrjen në shqyrtim të kërkesës së paraqitur në mocion. Lidhur me paraqitjen e fakteve të përcaktuara për te afatit të parashikuar në nenin 66 fraksiona, pakica nuk arrin të identifikoj momentin e marrjes djeni të konstatimit për ato faturat të cilat i përkasin afatit 3 mujor, pra që janë jashtë afatit 3 mujor të konstatimit të papajtueshmërisë. Kërkuesit, edhe pse kanë barën e provës për të provuar pretendimet e tyre, nuk kanë paraqitur në një provë shkresore, me anë të së cilës të provojnë momentin e marrjes djeni të tyre, për këto konstatime, me qëllim që ta argumentojnë kriterin e respektimit të afatit 3 mujor për t'u drejtuar gjykatës kushtetuese. Gjithashtu, pakica nuk ka argumentuar asnjë të dhënë apo asnjë pretendim ligjor, nëse ka qenë apo jo në pamundësi objektive për të marrë dieni brenda afatit të përcaktuar në 66 fraksiona të ligjit për organizimin dhe funksionimin e gjykatës kushtetuese të Republikës së Shqipërisë dhe përpasoj shkaqet e servirura në mocion, duke qenë jashtë afatit ligjor, nuk mund të jenë objekt gjykimi, pasi ligji ka të ndaluar në mënyrë eksplicite shqyrtimin e kërkesave për papajtueshmëri me kalimin e afatit 3 mujor të konstatimit të saj. Nisur nga rastet e prezantuara nga grupi i deputetëve në mocionin e tyre të datës 8/8/2024, rezultojnë gjithashtu disa transaksione të kryera në vlera de minimis, pra të vogla, me sritit të shoqërive Big Market dhe thesarit të shtetit, të pasqyruara brenda një harku kohor 2021-2024. Më poshtë, nga ana jonë të analizohen dokumentacionet financiare të shoqërisë, të cilat pasqyrojnë saktësisht të gjitha veprimet konkrete të realizuara nga ana e shoqërisë, nga punonjësit e tyre të rastit, por që në asnjë moment nuk lidhen dhe nuk dëshmojnë përgjegjësinë
e deputetit, apo kryerjen e veprimeve konkrete të drejtë për drejta të realizuara nga ana e tij, apo që të provojnë dijenin e tij në momentin e kryerjes së këtyre transaksioneve dhe përpasoj nuk mund të pasjellin përgjegjësi direkte apo indirekte në kuptim të nenit 70.3 Kushtetutës së Republikës së Shqipërisë. Transaksionet e analizuara në vijim për shoqëritë e rrjetit Big Market tregojnë se subjektet nuk janë përfshirë në asnjë procedurë tenderimi, nuk kanë ndërmarrë në asnjë rast përpjekje apo të kenë ndërmarrë ndonjë veprim të caktuar për të fituar statusin e ndonjë operatori ekonomik, për kryerjen e furnizimeve të shërbimit të madhrave apo kryerjen e punëve për shërbime publike. Konkretisht rezulton se nga verifikimi i dokumentacionit financiar, për sa i përket transaksioneve të evidentuara pranë shoqërisë Big Lisus, ekziston një vlerë nga Federata e Karates në datën 27/2023 në shumën për 20.000 lek. Këta transakcion rezulton që është një blerje me pakicë, direkt në market, i konsideruar si një blerje emergjente, pa nevojën në një marveshje paraprake, dhe është kryer nga një staf i gjendur momentalisht në market si kasier, menager apo financier. Në këtë transakcion nuk rezulton që kjo shoqëri të jetë përfshirë në një procedurë prokurimi si garues apo operator ekonomik, nuk ka nënshkruar ndonjë marrëveshje kontratë me shtetin dhe përpasoj ka qenë tërësisht e pamundur identifikimi i burimit të fondeve të shtetit nga ana e punonjësve të shoqërisë të cilët janë gjendur aty në momentin e blerjes. Ndërkohë referuar rasti konkret Federatës pra të Karates lidhur me këtë blerje, vlerësojmë të rëndësishme gjithashtu të analizojmë statusin juridik të federatës në kuptim të ligjit 79/2017 dhe mënyrën se sigurimit të ardhurave nga kjo federatë. Në referim të ligjit 79/2017, federatat sportive ekzistojnë dhe formohen si një person juridik që krijohet në formën e një shoqate, antarë të së cilës janë shoqatat sportive, shoqëritë sportive e tjerë. Në nenën 2 të ligjit 87/88/2001 për organizatat jo fitimprurëse, i ndryshuar këy më pas me ligjet përkatëse, përcakton se organizatat jo fitimprurëse do të kuptojnë ato shoqata, fondacione dhe qendra, veprimtaria e të cilave zhvillohet në mënyrë të pavarur dhe pa u ndikuar nga shteti. Gjithashtu, në nenën 13 të ligjit me numër 79/2017, përcaktohet se federatat sportive financohen me fonde të dhëna nga buxheti i shtetit në formë transferte, të parashikuar në buxhetin e shtetit, si dhe nga burimet të tjera të lishme të cilën mund të jenë donator apo financime personale. Gjithashtu neni 32 i federatës së karates, me titullin burime financiare, sponsorizime dhe reklamimet, ka thuajse identike të njëjtin përcaktim që përcaktohet edhe në nenin 13 të ligjit 79/2017, ku parashikohet e drejta për të siguruar fonde të dhëna nga buxheti i shtetit në formën e transfertës, po ajsa dhe burimeve të tjera të lishme. Në referim të kësaj analize dhe të citimit nga ana ime të këtyre dispozitave ligjore, rezulton qartë që Ministria Përgjegjëse për Sportin mbikëqyr dhe kontrollon administrimin e transfertave të buxhetit të shtetit, por jo të ardhurave të tjera të lishme që mund të vinë të kjo federat, nga burimet të tjera, si kundër mund t'jem për shumë andarësimi në federatën kombëtare të karates, apo donacionet të kryera në mënyrë private. Për pasoj, identifikimi nëse fondet e federatës e karates burojnë nga fondet e buxhetit të shtetit, apo donacionet të tjera ku shtetit nuk zotëron të drejta kontroli dhe verifikimi, në kushtet kur këto organizma funksionojmë si organizatat të pavarura dhe të pandikuara nga shtetit, është tërsisht i pamundur kontroli i tyre. Përsa këto organizata veprojnë dhe kanë detyrimin që të veprojnë pa u ndikuar nga shteti, pasi për nga forma dhe për nga krijimi i tyre ushtrojnë veprimtarinë në mënyrë krejt të pavarur, do të thotë që gjendja e konfliktit të interesit të pretenduar nga ana e grupit të deputetëve, por të nga ana e një zyrtari publik, nuk mundet kurrësi që të ekzistojë. Përveç sa më sipër sekondër edhe unë relatova pak më parë, edhe ky transaksion i përket jashtë afatit 3 mujor të përcaktuar në nenin 66.a të ligjit për organizimin dhe funksionimin e gjykatës kushtetuese, nuk dua të bjerë në ripërsëritje, por të gjitha transaksionet të cilat unë relatoj në vijim, janë bien pra të brenda së njëjtës normë për sa i përket afatit. Lidhur me transaksionet e evidentuara pranë shoqërisë Big Dursi, në të njëjtën situatë sikundër relatova pak më parë, këto janë blerje me pakicë,
me vlerat e vogla, direkt në market, të konsideruara si blerje emergjence dhe pa një marrëveshje paraprake. Edhe në rasti konkret, nuk ka një përfshirje nga ana e këtyre shoqërive si operator ekonomik apo si garues me bazën e ligjit për prokurimin publik, dhe për pasoj, nuk mund të pretendohet që mocioni dhe argumentet e parashtruar nga ana e këtij mocion të bien të qëndrojnë pretendimet e tyre në raport me transaksionin përkatës. Përsa i përket transaksionit të evidentuar në shoqërinë Big Roy, në një vlerë të përcaktuar dhe të identifikuar edhe nga ana e grupit të deputetëve, rezulton një lloj që ky transaksion është blerje me pakisë në vlerë të vogël, e konsideruar si një blerje emergjente pa një marrëveshje paraprake dhe e kryer në bankë. Ky transaksion është kryer nga një staf i gjendur momentalisht në market dhe ne kemi bashkëlidhur dhe praktikën përkatëse për sa i përket këtij transaksioni të kryer pranë kësaj shoqërie. E njëta situatë ndodh edhe evidentohet edhe në transaksionet pranë shoqërisë Big Peshkopia, në një vlerë prej 81.623 lek, e cila është një transaksion e kryer po ashtu si një blerje me pakisë, në një vlerë të vogël, direkt në market, e konsideruar si blerje emergjente dhe pa një marrëveshje paraprake. Lidhur me disa transaksionet evidentuara pranë shoqërisë Bashkimi, në vlera 1.900, 1.060, 650 lek, 3.190 lek, në vlerën totale të tyre 16.395 lek, të kryera përgjatë një harku kohor 2021-2024, rezulton një lloj që këto janë blerje me pakicë, në vlera të vogla direkt në market, të shpërndara në një harku kohor të caktuar, pra që konstatohet qartë që janë blerje sporadike, dhe ku referuar ekstraktit të saj shoqërie, adresa e ushtrimit të aktivitetit të saj gjendet pikërisht në rrugën e barikadave, pak metra pranë bibliotekës kombëtare, rrethan e cila identifikon qartë faktin se këto janë blerje të kryera vetëm për shkak të distancës së afërme toksore midis bibliotekës dhe këtij marketi, duke përjashtuar në mënyrë kategorike kryerjen e një transaksioni me qëllim krijimin e rrethanave që mund të çojnë në kushtet e konfliktit të interesit. Nga ana e këtyre shoqërive, me qëllim nxjerrjen e rezultatit të fitimit të akumuluar, është angazhuar gjithashtu dhe audit i brendshëm dhe jashtëm. Përveç sa më sipër, sikundër edhe citova pak më parë, këto transaksioni përkasin afatit 3 mujor, jashtë afatit 3 mujor të përcaktuar në përkatës të dispozitës ligjore për organizimin dhe funksionimin e gjykatës kushtetuese. Pra, edhe për këto transaksione, të cilat kanë ndodhur në vlera të vogla, është lehtësisht e dallueshme dhe e kuptueshme që mungon dijenia, ndikimi apo vullneti nga ana e Zotit Sinaj. Kjo pasi në interpretim të pikës 3 në 70 të Kushtetutës së Republikës së Shqipërisë, duhet të nxirret ajo që ka qenë qëllimi i vërtet i kushtetutëbërësit që ka parashikuar pikërisht këtë dispozit. Ndalimi parashikuar në pikën 3 në 70 të Kushtetutës, ashtu sikundër vetë gjykata kushtetuese e ka përcaktuar në jurisprudencën e saj, synon shmangjen e ndikimit të autoritetit si deputet për të rritur të ardhurat e tij private. Si rjedhoi, në verifikimin e këtyre kriterëve juridiko-formal të këtij mocioni, antarët e Këshillit për Rregullore mandatet dhe imunitetin do të duhet që të verifikojnë nëse provat e paraqitura në rastin konkret ekzistojnë si të tilla që të provojnë synimin, përpjekjen, vullnetin, dijenin apo dëshirën e deputetit në fitimin e pasurive shtetërore apo vendore. Nga kryera e këtij verifikimi, lehtësisht evidentohet se nuk ka një provë konkrete që të verifikoj dijenin e ti, apo ekzistencën e dijenisë ti, vullnetin apo synimin që mund të ketë padur Zoti Sinaj për fitimin e këtyre fondeve shtetërore. Përkundrazi, përveç faktit që me anë të provave që ne po ju vëmë dispozicion, Zoti Sinaj rezulton dhe donator në shumë të mëdha të buxhetit të shtetit, masat e marra prej tij përpara se ai të bëhej deputet, por edhe pasi ai mori dijeni për këto transaksione sporadike të ndodhura në kasat e supermarketeve, tregojnë qartë si mungesën e synimit për të përfituar të ardhurat nga buxheti i shtetit. Përpara marrjes së mandatit të tij si deputeti i Kuvendit të Republikës së Shqipërisë, Zoti Sinaj ka zotruar kuota në disa shoqëri tregtare, shoqëri të cilat janë themeluar dhe kanë zhvilluar suksesshëm aktivitetin e tyre. Referuar akteve të brendshme të rritit të shoqërive Big Market, po ajsa dhe publikimeve zyrtare në ekstratet historike të këtyre shoqërive, rezulton se Zoti Sinaj, para momentit të shpalljes së rezultateve përfundimtare të zgjedhjeve në datën 26 shtati 2017,
ka ndërmarrë veprime aktive konkrete me qëllim shmangjen e çfarëdo lloj konflikti interesi apo konflikti në duke të interesit. Deputeti Sinaj, përpara marrjes së mandatit të tij, në cilësinë e deputetit, ka ndërmarrë disa veprime në cilësinë e ortakut të shoqërisë, duke ushtruar të drejtat e tij si ortak në marrjen e vendimeve të asamblesë së përgjithshme të ortakëve, për sa i përket ndalimit të kryerjes së veprimtarive financiare që burojnë nga pasuria e shtetit apo e pushtetit vendor, dhe gjithashtu ndalimit të fitimit të ndonjë pasurie të këtyre. Këto vendimarrje rezultojnë që janë bërë të publikueshme për çdo palë të tretë referuar ekstrakteve të shoqërive, të publikuara në qendrën kombëtare të biznesit dhe janë publikuar në kohën reale në momentin e marrjes së fushit të këtyre vendimeve. Konkretisht, ka rezultuar që zoti Sina ka miratuar vendimarrjet e mëposhtme. Vendimi i ortakut të shoqërisë të datës 24/5/2017, i cili i përket një date jo më vonë se momenti i shpalljes së rezultateve përfundimtare të zgjedhjeve të vitit 2017, ku përcaktohet qartazi ndalimi i kësaj shoqërie që të kryejë ndonjë veprimtari fitimprurëse që buron nga pasuria e shtetit apo pushtetit vendor, dhe gjithashtu ndalimin të fitojë këto pasuri me qëllim zbatimin me korrektësi të pikës 3 në 70 të kushtetutës, dhe gjithashtu ka ndaluar kategorikisht administratorin e shoqërisë dhe nuk i ka dhënë të drejtë apo kompetencë për të nënshkruar kontrata apo çfarëdo lloj marrëveshje që në një mënyrë apo në një tjetër ka lidhje me veprimtarit jo fitimprurëse, që burojnë nga pasuria e shtetit apo e pushtetit vendor. Gjithashtu rezultojnë njësër vendimesh nga asambleja e përgjithshme e ortakëve të shoqërive të tregtare në zotërim të zotit Sinaj, të cilat unë kam renditur dhe cituar me numër dhe me datë vendimarrjesh, dhe i përkasin periudhës kohore 2017-2019, të cilat janë dhe periudhat kohore të krijimit të tyre, dhe që kanë të përcaktuar në mënyrë eksplicite ndalimin e këtyre shoqërive për të krijuar apo për të kryer veprimtari fitimprurëse që burojnë nga pasuria e shtetit apo e pushtetit vendor. Gjithashtu, shoqëri tregtare kanë organizuar me administratorët dhe ortakët e rrjetit Big Market në datën 7/7/2017 disa sesione trajnuese ku u shpjeguar situata e re e cila ka lidhje me kandidimin e zotit Sinaj. Theksi është vënë në mos kryerjen asnjë lloj veprimtarie fitimprurëse që buron nga pasuria e shtetit apo pushtetit vendor dhe as të fitohet në një pasuri prej këtyre, si dhe gjithashtu është parashikuar kufizimi i kompetencave të administratorit për kryerjen e ndonjë veprimi të tillë. Vendimarrjet e asamblesë së shoqërive për sa i përket shoqërisë Bigal Group, Bashkimi SHPK, Tirana Cash and Carry, ka të përcaktuar në të njëjtën kohë transferimin e kuotave të zotruara nga ana e zotit Sinaj tek personi i besuar i tij, zonja EK, me të drejta dhe detyrime përkatëse sipas marrëveshjes. Gjithashtu është përcaktuar që zoti Sinaj nga ky moment bëhet zotrues pasiv i këtyre kuotave të tij në këtë shoqëri. Në të njëjtën kohë, në po të njëjtën vendimarrje janë përcaktuar dhe ndalimet kategorike, të cilat unë sapo i relatova pak më parë dhe që janë të njëjta të identifikueshme me ato vendimarrje të mëparshme. Në po të njëjtën periudhë, nga ana e zotit Sinaj, është nënshkruar dhe akt marrëveshje e datës 27/2017, dhe gjithashtu akt marrëveshjet, të cilat janë akte notariale të publikuar në regjistrin e notarëve publik, ku sipas tyre dhe sipas parashikimeve të përcaktuara në këto akt marrëveshje, ortaku Sinaj është bërë zotrues pasiv i kuotave në të gjitha shoqëritë, duke ja kaluar personit të tij të besuar, zonjës EK. Në pikën 8.3 të secilës prej këtyre akt marrëveshjeve është përcaktuar që shoqëria nuk do të kryejë asnjë veprimtari fitimprurëse që buron nga pasuria e shtetit apo pushtetit vendor, dhe as të fitojë pasuritë të këtyre me qëllim zbatimin me korrektësi të pikës 3 të 9.70 të kushtetutës. Nga momenti i daljes së këtyre vendimarrjeve të asamblesë ortakëve të shoqërisë, si dhe nga momenti nënshkrimit të këtyre akt marrëveshjeve, të cituara nga ana ime pak më parë, rezulton që deputeti Sinaj nuk ka ndikuar, nuk ka patur mundësi të ndikonte për shkak të ndalimit të tij nga kushtetuta dhe ligji në asnjë vendimarrje të brendshme të shoqërisë.
Deputetit i është ndaluar verifikimi i çfarëdo lloj veprimtarie financiare të shoqërisë, si në drejtim të mbarvajtjes së përditshme të saj, ashtu dhe në drejtim të kontrollit dhe verifikimit të faturave të lëshuara për shoqërive. Gjendja e konfliktit të interesit do të lidhet në ato raste kur konflikti, rast pas rasti, ka lidhje të drejtpërdrejtë me ushtrimin e funksionit publik ku zyrtari ka një rol të caktuar në vendimarrje. Ndërkohë që në rastin konkret, deputeti ka marrë masa konkrete dhe publike që përpara marrjes së mandatit të tij në vitin 2017. Jo më kot, vendimarrjet e dala nga organi i asamblesë së përgjithshme janë shprehur në mënyrë eksplicite lidhur me ndalimin nga ana e shoqërive për kryerjen e ndonjë veprimtarie që buron nga pasuria e shtetit dhe që respektimi i këtyre vendimarrjeve i cili duhet të kryhet në zbatim të 95-96 të ligjit për shoqërit tregtare, është një përgjegjësi e drejtpërdrejt e administratorit të shoqërisë si përfaqësues ligjor i saj dhe më tej të kompetencave të përcaktuara në secilin prej kategori punonjësish që rregullohen dhe kujdesen për ushtrimin e veprimtarisë financiare të këtyre shoqërive. Në aktmarrveshjen e datës 27/2017 në pikën 8, sikundër edhe unë citova pak më parë, është e parashikuar që shoqëria nuk do të kryejë asnjë veprimtari fitimprurëse. Ky që lidhet dhe buron nga pasuria e shtetit apo e pushtetit vendor. Ky përcaktim buron nga vendimarrja e asamblesë së përgjithshme të ortakëve të datës 24/5/2017, i ortaku të vetëm zoti Sinaj, të cilën ka përcaktuar pikërisht këtë ndalim kategorik, dhe gjithashtu vendimarrja e transferimit të kuotave të zotruara nga zoti Sinaj tek personi i besuar i tij. Këto vendime, të cilat janë publikuar në qendrën kombëtare të biznesit, kanë qenë të aksesuara edhe nga kërkuesit e mocionit, sikundër edhe rezulton nga përmbajtja e këtij akti, i cili ka cituar pikërisht ekzistencën e këtyre aktmarrveshjeve. Për sa i përket pretendimeve në mocion që ka të bëjë me arsyeën e mos reflektimit të aktmarrveshjes të datës 31/10/2018, kjo lidhet me faktin se në këtë aktmarrveshje të kësaj date, zoti Sinaj është bërë zotrues pasiv i kuotave dhe nuk ka asnjë lloj të drejte që të urdhërojë personin e besuar. Në këtë rast, bëhet vetëm transferimi i këtyre kuotave tek personi i besuar. Gjithashtu, ne në vendimin e asamblesë së datës 24/5/2017 dhe vendimi i asamblesë poshtë kësaj date, është përcaktuar që zonja EK, si person i besuar, janë vendimarrje të cilat nuk kanë pasur asnjë lloj ndryshimi dhe nuk rezulton që të jenë të shfuqizuara nga asambleja ortakëve. Nëse sipas pretendimeve në mocion, pika 8 do të ishte hequr me qëllim, sekondër edhe pretendohet nga ana e grupit të deputetëve, vendimi i asamblesë me numër 1 fraksion 5 i datës 24/5/2017, dhe gjithashtu 1 fraksion 7 e datës 14/7/2017, do duhet të ishte shfuqizuar nga ana e ortakëve dhe duhet të ishte gjithashtu i publikuar në faqen e qendrës kombëtare të biznesit në ekstratin historik të këtyre shoqërive. Dhe gjithashtu, pra, nëse do kishim një revokim të tyre, do kishim domosdoshmërisht një pasqyrim në qendrën kombëtare të biznesit. Ndërkohë që rezulton qartë që vendimet janë ende deri më sot në fushi. Në qendrën kombëtare të biznesit vijon të jenë të regjistruar këto vendime pas një lloj ndryshimi përkatës, dhe gjithashtu zonja EK, në cilësinë e personit të besuar të ortakut pasiv zotit Sinaj, ka nënshkruar vendimet për kufizimin e kompetencave kur janë hapur pikat e marketeve edhe pas datës 31/10/2018. Ne kemi listuar këtu dhe njësër 14 vendimarrje të asamblesë së shoqërive përkatëse, të marra nga ana e personave të besuar zonjës EK dhe zotit EK, në të cilën janë përcaktuar në secilin prej këtyre shoqërive ndalimi i kryerjes së ndonjë veprimtarie financiare që buron nga pasuria e shtetit apo e pushtetit vendor apo fitimi të pasurive të tyre me qëllim zbatimin rigoroz të pikës 3 të 17. Gjithashtu rregullimet përkatëse që kanë të bëjnë me ndalimin e kryerjes së ndonjë veprimtarie është e përcaktuar edhe në rregulloren e brendshme të shoqërive, dhe ndalimet të cilat janë kategorike për sa i përket funksioneve të administrimit, të cilat ushtrohen nga ana e administratorit të shoqërive tregtare. Dhe gjithashtu këto përcaktime janë të qarta si të evidentuara edhe në kontratat franchising që shoqëria Bigal Group ka nënshkruar me shoqëritë Big Market. Pra, sikundër rezulton qartë nga aktet të cilat unë analizova pak më parë dhe relatova, aktet të cilat ne do ja vëmë dispozicion në përfundim të relatimit tim, këto akte
identifikojnë dhe rezultojnë qartazi që ndodhemi përpara tre momenteve kryesore përsa i përket shqyrtimit të këtij mocione. Provat e paraqitura nga ana e grupit të deputetëve nuk plotësojnë kriteret juridiko-formal të përcaktuar në rregulloren e kuvendit, pasi nuk përmbajnë formë përmbajtje dhe ndërlidhje me shkakun ligjor të mocionit. Shkaqet e mocionit nuk identifikojnë ndonjë veprim, lejim, me dashje apo në mënyrë të tërthorë të kryer organet e deputetit, e atill që të përbëjë indicie të mjaftueshme për shkelje të përcaktimeve kushtetuese sipas pikës 3 të 70 të kushtetutës. Gjithashtu, provat e servirura dhe argumentet e parashtruara nga ana e deputetëve mocionist deformojnë faktet realisht të pasqyruara në dokumentacionin përkatës shkresor, pasi në asnjë prej tyre nuk i shërben dhe nuk është në funksion të shkaqeve ligjore të përcaktuara nga ana e kërkuesve, ta tilla sa të përligjin një kërkesë për mocion e cila duhet i nështrohet juridiksionit kushtetues të gjykatës kushtetuese. Kërkuesit në përmbajtje të mocionit të tyre i referohen gjërësisht edhe ligjit me numër 9367 vitit 2005 për parandalimin e konfliktit të interesave në ushtrimin e funksioneve publike, ku në përcaktimet e saj parashikohet se institucioni përgjegjës për të kontrolluar, parandaluar rastet e konfliktit të interesave është pikërisht Inspektorati i Lartë i Deklarimit dhe Kontrollit të Pasurive dhe Konfliktit të Interesave. Në bazë të këtij ligji, çdo zyrtar ka për detyrë që të parandalojë dhe të zgjidh vetë sa më parë dhe në mënyrë më të frytshme të mundshme çdo gjendje të konfliktit të tij të interesit. Deri më sot, nuk rezulton që ky organ të ketë konstatuar qoftë edhe një rast të vetëm gjendjen e konfliktit të interesit nga ana e zyrtarit publik. Sikur se mund të konstatohet qartë edhe nga fryma e ligjit, detyrat e zyrtarit lidhen me parandalimin dhe zgjidhjen vetë sa më parë dhe në mënyrën sa më të frytshme çdo gjendje të konfliktit të interesit. Parandalimi i konfliktit të interesit lidhet dhe vjen me dy raste kryesore. E para ka të bëjë me marrjen e masave paraprake për të shmangur sa më shumë të jetë mundur krijimin e gjendjes së konfliktit të interesit, dhe e dyta ka të bëjë me marrjen e masave të menjëhershme në ato raste kur konflikti konstatohet me qëllim zgjidhjen dhe parandalimin e ardhjes së pasojave konkrete. Qëndrim ky i mbajtur edhe në një nga kolegjet e posaçme të atashuara pranë gjykatës kushtetuese. Bazuar në rrethanat e mësipër me faktike dhe ligjore, evidentohet qartazi se deputeti Sinaj nuk ka asnjë lloj përgjegjësie direkte apo indirekte lidhur me rastet e pretenduara nga ana e 1/10 të deputetëve në mocion objekt shqyrtimi. Ortaku pasiv i shoqërisë nuk është i ngarkuar me përgjegjësi nga kushtetuta dhe ligji për verifikimin e parandalimit të konfliktit të interesit nga ana e punonjësve të shoqërisë, me të cilën të marrë veprime apo të ushtrojë kontrolle ndaj stafit të shoqërive përgjatë ushtrimit të aktiviteteve dhe veprimtarive të përditshme të saj, sikundër janë shitje të rastësore me kas, përkundrazi veprime të tilla ai ka të ndaluara në mënyrë taksative me ligj. Të vetmet veprime që ka ndërmarrë deputeti Sinaj në parandalimin e konfliktit të interesit janë materializuar dhe konkretizuar në vendimarrjet e asambleve për të urdhëruar shoqërinë në ndalimin e kryerjes së veprimtarive të cilat do të sjellin përfitimin e fondeve publike. Nga ana e tjetër, vetë deputeti përgjatë ushtrimit të rregullt të aktivitetit tregtar të shoqërisë e ka patur të pamundur objektivisht dhe subjektivisht ushtrimin e kontrollit prej tij të veprimtarive të përditshme minimaliste apo rastësore. Deputeti nuk ka patur asnjë lloj detyrimi kushtetues apo ligjor për të qenë në dieni të çdo transaksioni financiar të kryer nga shoqëritë me të cilat ai zotron kuota pasive, përkundrazi këtë e ka patur të ndaluar dhe parashikuar konkretisht në ligj. Nuk evidentohet se nga ana e deputetit si ortak pasiv i shoqërisë të jetë kryer ndonjë veprim konkret me dashje apo nga pakujdesia lidhur me rastet e pretenduara nga ana e 1/10 të deputetëve, që të ketë quar në këtë mënyrë në një cënim të 1970 të kushtetutës. Vlera totale e shkeljeve të pretenduara nga ana e grupit të deputetëve në shumën për 22.000 lekë, e përbërë nga dy transaksione rastësore të kryera me iniciativë të drejtë për drejtë të Bibliotekës Kombëtare dhe Federatës Karates, diktuar nga vendodhja dhe lehtësia e distancës kohore për blerjen e materialeve të nevojshme për to, dhe jo nga interesi apo përfitimi i zyrtarit, përsa kohë që nuk kanë qenë veprime të iniciuara nga ana e deputetit ose me dijenin, dëshirën, vullnetin e tij ose me synimin e ushtrimit prej tij të ndikimit nga institucionet shtetërore për përfitimin e kësaj shume,
nuk mund të përbëj përfitim të pasurive nga buxheti I shtetit. Për më tepër, përballë rrethanave të një deputeti I cili pagën e tij për prej të zgjedhurit e ka dhuruar për donacion, si dhe ai edhe shoqëritë e tij për cilën ai zotron kuota pasive I kanë dhuruar buxhetit të shtetit një vlerë më të lartë se 200.000 euro. Gjykata kushtetuese në vendimarrjen me numër 32 të vitit 2016 shprehet në arsyetimin e saj se nëse deputeti përveç pagës që do të merrte si tillë, do të mund të merrte edhe të ardhurat e tjera nga buxheti I shtetit për shkak të profesionit të tij primar, atëherë ky parim do të cënohej. Kjo I shërben parimit të shërbimit sa më të mirë ndaj qytetarëve dhe parimit të demokracisë, ku çdo funksionar publik duhet të ushtrojë me të gjitha forcat dhe energjitë e veta detyrën për cilën është zgjedhur dhe emëruar, detyrë në të cilën ai e ka planuar me vullnetin e tij të plotë dhe të lirë. Në referim të këtij interpretimi të vendimit të gjykatës kushtetuese, rezulton qartë se deputeti Sinaj I ka kryer më së miri dhe ka ushtruar me devotshmëri të gjitha detyrat e ngarkuara nga kushtetuta dhe përtej. Nisu nga fakti që ky deputet ka kryer donacione në vlera 100.000 euro me të ardhurat e tij personale, apo shoqëria ku ai zotron kuota pasive ka dhuruar po aq të ardhurat të biznesit, ndërkohë që pretendimi I paketës parlamentare që mbështet mocionin lidhet me përfitimin një vlere në total për 22.000 lekë, kjo përbën një disproporcion të hapur dhe tërësisht abuziv në përdorimin e këtij instrumenti politik me qëllim cënimin e mandatit të zgjedhurit të popullit, në kundërshtim me vullnetin e kushtetutëbërësit në parashikimin e paragrafit të 3 të nenit 70 të kushtetutës. Transaksionet e këtyre shoqërive përgjatë ushtrimit të aktivitetit normal të tyre, prologariten me qindra dhe mijëra veprime bankare të kryera në mënyrë të përditshme, duke e bërë objektivisht të pamundur identifikimin dhe verifikimin e një kontrolli periodik të shpërndarë në mënyrë rastësore në hapësirë dhe kohë, nëse këto transaksione do të përbëjnë veprimtari ose jo të kryera me buxhetin e shtetit. Pamundësia e verifikimit të kontrolleve vështirësohet edhe më shumë nëse flasim për vlera të vogla për cilët nuk ka asnjë lloj procedure garuese dhe që nuk lidhet me asnjë lloj kontrate publike. Transaksionet e pretenduara në mocion, nisur për nga vlera e tyre, përfaqësojnë një interes de minimis kur shihet në dritën e madhësisë së këtyre korporatave, çka çon në konkluzionin e drejtë dhe objektiv që deputeti nuk ka se si të ketë krijuar përfitime apo avantazhe për vete apo për shoqërinë e tij, duke abuzuar me detyrën e tij publike. Përpasoj, në kushtet kur nuk ka një veprim të kryer me dashje apo në mënyrë të drejtpërdrejtë apo të tërthort nga ana e deputetit, nuk ka se si të pasjellë qëllim apo interes në përfitimin e fondeve publike, që do të përlishte në këtë rast aplikimin e paragrafit të 3 dhe 4 të nenit 70 të kushtetutës. Gjykata kushtetuese ka bërë një interpretim pikave 3 dhe 4 të këtij neni, ku thekson se nisja e procedurës për të drejtuar gjykatës kushtetuese ka të bëjë me ato raste kur vetë deputeti nëpërmjet veprimeve të tij aktive ka shkelur këtë ndalim kushtetues, duke ushtruar ai vetë veprimtari fitimprurëse që buron nga pasuria e shtetit, apo e pushtetit vendor, apo të ketë fituar pasuri prej këtyre të fundit. Formulimi I termit të veprimtari sipas kësaj pike kupton qartë që duhet të jetë vetë deputeti që në mënyrë të drejtpërdrejtë duhet të krijojë apo të ketë kryer këtë veprimtari fitimprurëse. Nuk mund të quhet veprimtari puna që kryen një punonjës I një shoqërie, I cili mund të mbajë pozicionin e kasierit, financierit apo administratorit, të cilat mbartin të drejta dhe detyrime me bazën e legjislacionit tregtar dhe kodit të punës, pasi ajo nuk është punë që kryen vetë deputeti, pra nuk është veprimtari e tij. Duke qenë se në këtë rast nuk ka asnjë veprimtari nga ana e deputetit, qartë se rezulton që nuk kemi përpara përcaktimeve të pikës 3 të 70 të kushtetutës. Sipas fakteve të paraqitura në mocion, gjithashtu nuk rezulton në një rrethan apo indicie prima facie që deputeti I vullnet Sinaj të ketë përfituar në një pasuri të shtetit gjatë periudhës së mandatit të tij, për shkak se provat të cilat I bashkëlidhen mocionit nuk janë të afta që të vështesin pikërisht këtë kërkesë. Duke nisur nga vendimarrjet e ortakut të shoqërisë që në momentin e zgjedhjes së tij si deputet, po aq sa dhe masat aktuale të marra për kthimin e këtyre shumave nga ana e shoqërive, përbëjnë rrethana të dukshme dhe të qarta që zyrtari është përpjekur për të minimizuar apo shmangur me veprime konkrete dhe të menjëhershme në kohë, momentin e marrjes së tij dieni, nëse në momentin e marrjes së tij dieni rrezikun e çfarëdo lloj konflikti interesi të mundshëm. Për sa I përket masave për zgjidhjen e konfliktit të interesit, në shkruesit e mocionit kanë theksuar në mocion se në rastin konkret deputeti pas shpalljes së tij si deputet
Ka marrë masat për shmangin e ndalimeve të parashikuar në ligjin për katës, por nuk ka marrë masa për të shmangur ndalimin e parashikuar drejt për drejt në pikën 3.17. Në shkruesit e mocionit, megjithse vënë në lëvizje gjithë kuvendin dhe gjykatën kushtetuese, dy sancione të cilat kryejnë detyra tepër të rëndësishme kushtetuese, nuk kanë provuar mosmarrje nga ana e deputetit të masave të përshtatshme për shmangin e ndalimit të parashikuar në paragrafin e 3.70 të kushtetutës, dhe as faktin se në cilin parashikim kushtetues evidentohet një detyrim i tillë për deputetin. Kjo, sepse as në kushtetutën e Republikës së Shqipërisë dhe as në ligjin për parandalimin dhe konfliktin e interesave, apo ndonjë akt tjetër juridik apo ligjor, nuk parashikohet detyrueshmëria e marrjes në një mase për shmangjen e papajtueshmërisë së pretenduar në cilën deputeti rezulton që mund ta ketë marrë ose jo. Në mocion kërkuesit theksojnë se në të gjitha fitimet e tij dhe interesat privat përgjatë këtyre viteve i ka deklaruar përpara institucionit kompetent. Ky fakt i dëshmuar prej vetë tyre tregon se ka qenë në mirëbesim të plotë dhe madje ka kaluar pas një vërejtje të gjithë filtrat e kontrollit nga institucionet përkatëse për këtë verifikim. Aktualisht nga shoqëritë në cilat deputeti zotron kuota pasive, si dhe nga vetë deputeti, janë kthyer të gjitha shumat e pretenduara si të përfituara prej tij, nga nënshkruesit e mocionit, si rjedhoi edhe pasojat e pretenduara nuk ekzistojnë as potencialisht sot që flasim. Në këtë mënyrë mocioni nuk ka asnjë shkak dhe provë të lishme për të miratuar, sepse është tërësisht i pa bazë dhe i pa mbështetur në prova. Nisur nga arsyetimi më sipër, rezulton që mocioni paraqitur nga ana e grupit të deputetëve nuk i përcakton dhe nuk i plotëson kriteret e parashikuar në 919 fraksion 1 të rregullore së Kuvendit të Republikës së Shqipërisë, për shkak të mos ekzistencës së provave të cilat mbështesin shkaqet ligjore të përcaktuara në 970.3 e kushtetutës. Dhe për pasoi, kjo çështje nuk përmban merit. Provat e paraqitura nga deputetët dhe nga kumbështetët ky mocion nuk përmbajnë asnjë element të mjaftueshëm dhe nuk plotësojnë një kriter minimal në drejtimin të provueshmërisë së papajtueshmërisë së mandatit të deputetit, provueshmërisë së kryerjes në një veprimi të drejtpërdrejt apo të tërthort nga ana e vetë deputetit, që të ketë sjellë si pasojë shkeljen e parashikimit kushtetues, dhe për sa më sipër, nisur nga fakti që rastet e trajtuara në mocion nuk janë objekt shqyrtimi i saj dhe përpasoi nuk ka çështje për shqyrtim. Në përfundim të këtij relatimi, ne kërkojmë rrëzimin e mocionit të paraqitur nga ana e 1/10 të deputetëve të Kuvendit me objektin ndjekjen e procedurës parlamentare për konstatimin e papajtueshmërisë dhe mbarimit të mandatit të deputetit dhe dërgimin e mocionit në gjykatën e kushtetuese për konstatimin e papajtueshmërisë dhe mbarimit të mandatit. Për shkak se ky mocion nuk plotëson kriteret juridiko-formal të përcaktuar në rregulloren e Kuvendit të Republikës së Shqipërisë, konkretisht në 919 fraksion 1.a e tij, dhe mungesës së provave të cilat mbështesin shkakun e mocionit dhe përpasoi mungesës së një objekti në rastin e tillë që mund të përliq dhe mund të vërë në lëvizje gjykatën kushtetuese. Bashkëlidhur parashtresës sime, ne i vëmë në dispozicion Këshillit edhe aktet shkresore të cilat listohen nga ana jon nëpërmjet këtij dokumenti i cilësuar si listë e provave, janë dokumenta origjinal dhe në formën e kërkuar nga ligji, dhe të cilat mbështesin qëndrimin ton dhe rrëzojnë mocionin e paraqitur nga ana e grupit të deputetëve. Faleminderit. Faleminderit zonja Zano, ka pyetje nga anëtarët e Këshillit? Po, zoti Bardhi. Faleminderit zonja kryetare, faleminderit edhe avokates për parashtrimin. Sigurisht që unë nuk do hyj në parashtrimet që nuk lidhen me objektin e punës Këshillit të mandateve, po lidhen me shqyrtimin e çështjes në gjykatën kushtetuese. Është e drejta juaj ta bëni paraprakisht këtë punë dhe ta prezantoni edhe përpara Këshillit, por ju kujtoj që sipas kushtetutës dhe rregullores kuvendit, që është reflektim i drejtpërdrejt, pra ka ndryshuar pas elaborimit të jurisprudencës gjykatës kushtetuese lidhur me këto çështje, shprehimisht përcaktohet në pikën 3 dhe 4 se kuvendi nuk vën në diskutim mocionin e paraqitur dhe nuk ja nënshtron atë debatit parlamentar, pasi nuk i hyn në themel çështjes për të vlerësuar nëse veprimet konkrete pretenduara të kryera nga deputetët janë të pajtueshme me mandatin e tij. Dhe pika 4, vlerësimi i meritës çështjes, nëse veprimet e tij
nëse me veprimet e tij deputeti ka shkelur pikën 3.970 kushtetutës, me pasoj konstatimin e papajtueshmërisë në ushtrimin e mandatit, është një çështje që i përket ekskluzivisht gjykatës kushtetuese. Që do të thotë për meritën e çështjes dhe thelbin e çështjes, i gjithë diskutimi do duhet bëhet në gjykatën kushtetuese. Kishe shumë pakënaqësi në, më fal, pasaktësi në parashtrimin tuaj, por këtë debat do duhet ta bëjmë në gjykatën kushtetuese dhe nuk kemi asnjë arsye për të marrë kohën e Këshillit. Unë kam vetëm një pyetje, nëse kuptova drejt. Juve thatë që akt marrveshja e datës 27/2017 sa kohë nuk është shfuqizuar shprehimisht dhe nuk është regjistruar në qendrën kombëtare të biznesit, vijon të mbetet në fuqi? Po, faleminderit. Atëherë, për sa i përket konstatimit të parë nga ana juaj, më duhet i përgjigjem faktit se është vërtet që në 1910 fraksion 1 të rregullores përcaktohet. Më duhet vetëm të jap një sqarim sepse u shprehet lidhur me pasaktësinë dhe më duhet të sqaroj pikërisht këtë moment. Unë kam drejtuar çështjen e kuptimit të provës që përcaktohet tekstualisht në këtë dispozit që ka të bëjë me ekzistencën e dokumentacionit dhe provave që mbështesin mocionin. Po, nga ana e grupit të deputetëve mund të ishin paraqitur dhe fletë bardha, dhe të cilat nuk mund të përbëjnë provë në kuptimin e kodit procedurave administrative dhe në kuptimin e një akti shkresor të atill që të përlish shkaqjet ligjore të mocionit. Pra, jo çdo rast që mund të serviret një provë e caktuar, sekundër janë edhe provat e paraqitura nga ana juaj për rimbursimin, për cilën nuk kanë lidhje të drejtpërdrejtë me fondin e shtetit, e konsideroj tërësisht relevante shqyrtimin e saj apo marrjen e iniciative nga ana juaj për t'u drejtuar gjykatës kushtetuese për saqoftë që nuk ka një provë konkrete që përliq pikërisht përcaktimet e pretendimeve për papajtueshmëri, pra të një indicie të mjaftueshme. Pra në drejtim të këtij kualifikimi të provës, un kam kryer dhe analizën time. Për sa i përket vendimarrjeve të marra, ju jeni shprehur në mocion që në akt marrveshjet e nënshkruara nga ana e deputetit Sinaj dhe personit të tij të besuar, vetëm ju lutem nëse mundem vetëm të verifikoj për të cituar. Unë u shpreha lidhur me vendimarrjet e ortakëve të asamblesë, pra për sa kohë që këto vendimarrje të ortakut nuk janë shfuqizuar dhe vijojnë ende të jenë në fushi, për sa i përket ndalimit kategorik për kryerjen e ndonjë veprimtarie e cila ka të bëjë me fitimin e pasurive shtetërore apo fondeve publike, do të thotë që këto vijojnë ende të sot të jenë në fushi. Pra nuk mund të le të themi, nuk mund të provohet pretendimi nga ana e grupit të deputetëve që kjo dispozitë është hequr në mënyrë të qëllimshme, sepse këto vendimarrje të cilat e kanë normuar pikërisht të parashikim vijojnë ende deri më sot të jenë në fushi. Jo, në marrveshja nuk ka rënë. Aty jam aplikuar ndryshime. Pra në dy akt marrveshjet përkatëse janë miratuar, është parashikuar, janë bërë përcaktime përkatëse me personin e besuar, por ndërkohë ju jeni shprehur që nuk është parashikuar në mënyrë eksplicite. Fakti që nuk është parashikuar ka të bëjë me ndalimin e zotit Sinaj për të ushtruar kontrollin ndaj këtyre shoqërive si ortak pasiv i saj. Pra në një kohë të mëpashme si ortak pasiv nuk mund të bëjë përcaktime urdhëruese për sa i përket shoqërive. Pra, zoti Sina mund t'i kaloj kuotat personit të besuar për t'i administruar, po nuk i vendos detyrime. Pra, si pas pretendimit tua, i mund vendos detyrime, 7 detyrime të neni 3, po nuk e vendos dot detyrimin, vetëm detyrimin nr. 8. Ndërkohë e nderuar që ju sjell në vëmendje që zoti Sina në momentin që personi i besuar ka dhënë dorëheqjen nga ky funksion, automatikisht kalon nga zotrues pasiv i kuotave në zotrues aktiv të kuotave. Dhe po ju kujtoj që zonja në fjalë, sepse nuk dua t'ja përmend emrin, sepse nuk ka lidhje me këtë seancë, pra shtetësia EK, nëse nuk gaboj, EK, po, ka dhënë, pra është caktuar si person i besuar në datën 27/2017 dhe në atë moment zoti Sina kalon me kuota pasive në shoqërinë e tij.
Ndërkohë që me deklaratën notariale numër 786 rep 79 fraksion 1 kol datë 28/3/2018 ka dhënë dorëheqjen nga të qënurit person i besuar, është zgjidhur kontrata pra akt marrveshja e parë me saj dhe zotit Sina, dhe zotit Sina në momentin që ka lidhur akt marrveshjen e dytë, pra me shtetasin tjetër e kë, pa diskutim që ka qenë zotrues aktiv i kuotave, sepse ndryshe nuk mund të caktonte detyrime apo person të besuar, dhe është dashur dhe vullneti i zotris tjetër që të pranonte që të ishte person i besuar. Dhe ndryshe nga marrveshja e parë, detyrimi që i kishte vendosur aso kohë personit të parë të besuar, ka ripërsëritur 7 detyrime, të tetin që të mos marë pjesë në veprimtari ku përfitohen fonde publike, nuk ja ka caktuar si detyrim. E njëjta gjë ka ndodhur edhe në momentin e akt marrveshjes tretë, ku është rikthyer personi i parë. Është dashur zgjidhja e kontratës me deklaratën notariale numër 7, është zgjidhja e kontratës me deklaratën e re notariale numër 793 rep 84 kol datë 29/3/2018 që zoti Sina caktonte një person tjetër si person të besuar. Që kështu akt marrveshja ku përcaktohej ky detyrim ka rënë nga fuqia në momentin që është caktuar personi i dytë, dhe zoti Sira ka patur padyshim detyrimin për të caktuar personit besuar limitet ligjore dhe kushtetuese brenda të cilave personi do përfitonte. Ky ishte sqarimi që kërkova, prandaj e shtrova edhe pyetjen. Megjithatë, zonja kryetare, në më dua të ti sqaroj avokates që ne nuk shpikim prova, nuk kemi dorëzuar prova në flet bosh, kemi dorëzuar dokumenta shtetërore me vul, në qofse ju pastaj zeroni institucionet, se cili dokument përkatës, qoftë për zotrimin nga zoti Sina të kompanive përkatëse, qoftë të përfitimit të fondeve publike nga thesari i shtetit, janë me shkresa zyrtare të dy institucioneve përgjegjëse. Konkretisht, shkresa numër 11.775 fraksion 1 protokoll datë 14/8/2024 i Qendrës Kombëtare të Biznesit dhe shkresa numër 10.980 fraksion 1 datë 28/8/2024 të Ministrisë së Financave, Drejtorisë së Përgjithshme të Thesarit. Ne nuk kemi ku të marrim prova tjera, nuk do vini të merrim prova tek kompanitë private të zotit Sina, ne jemi drejtuar institucionet shtetërore, kemi marrë konfirmimet përkatëse nga institucionet shtetërore, pastaj se sa provat që janë dorëzuar provojnë apo jo faktin, ky është një diskutim që do të bëhet në gjykatën kushtetuese. Dhe unë jam shumë i hapur dhe në dispozicion për ta bërë sa orë ju të doni këtë debat përpara trupës që është kompetente për këtë çështje, që është trupa e antarëve të gjykatës kushtetuese. Faleminderit zonja kryetare. Ka pyetje të tjera apo ndërhyrje? Po, zoti Plumi. Po, dakord, mirë, me radhë, zonja Zano. Po. Faleminderit. Atëherë, sekundër edhe unë cilësova pak më parë, vendimarrjet e ortakëve të shoqërisë, të cilët janë kryer në periudhat përkatëse konkrete, dhe që janë vendimarrje si një organ më i lartë, organi më i lartë vendimarrës i formimit të një shoqërie tregtare, nuk janë shfuqizuar ende deri më sot që flasim. Pra duhet të mos kalojmë në një kishkuptim në ndalimet kategorike që përcaktohen në këto shoqëri për sa i përket ushtrimit të këtyre vendimtarive. Nuk ka asnjë lloj
mundësie apo parashikimi lejimi nga ana e këtyre shoqërive për ushtrimin, për fitimin e pasurive të cilat mund të burojnë nga fondet e shtetit, sepse ky ndalim jo vetëm që është i parashikuar në çdo vendimarrje ortakësh që përcaktohet në çdo shoqëri të re që krijohet, por dhe ato të cilat janë publikuar për herë të parë dhe janë marrë si vendimarrje për herë të parë përpara marrjes së mandatit të deputetit nga zoti Sinaj, sepse ai ka marrë masat që përpara marrjes së mandatit të tij, nuk janë shfuqizuar ende deri më sot. Kështu që do doja vetëm të saktësoja këtë moment sepse është e rëndësishëm dhe ka të bëjë me fuqinë ekzekutive të këtyre vendimarrjeve në një shoqëri tregtare dhe nuk ka të bëjë me akt marrëveshje të cilat zgjidhen mes personin e besuar. Për sa kohë që ky është organi më i lartë vendimarrës në një shoqëri tregtare, do thotë që çfarëdo lloj parashikimi tjetër ligjor është i përcaktuar. Mundem kryetare. Po, zoti Sinaj. Zë përgjigjen. Atëre, me çak këto jonë edhe zoti Bardhi, po duket sikur s'ka më prova dhe ka ndaluar vetëm te kjo pjesa e kalimit personit të besuar nga njëri tek tjetri. Me fjalë kjo duket si shkelje, se këtë ngrit e vetëm tani. Je bindur dhe ti vet që s'kam, okay, meqense un tani po i thras pa kujtesës, ky veprimi është bër në minuta, në sekonda te noteri, sipas ligjit, kështu që nuk është lënë hapësirë për të kaluar nga njëri personi besuar tek tjetri një orë apo një ditë që të krijoj mundësia që unë nuk isha më nuk isha person me kuota aktive. Pra është bërë tek noteri, është mbyllur atje veprimi shumë pa lënë asnjë hapësirë dhe për fatin e mirë kur e ka pasur personi tjetër i besuar ka pasur kuotat aktive, nuk ka asnjë faturë. Nuk ka asnjë shitje të tillë. Kjo thotë që s'ka qenë asgjë e qëllimshme. Ka qenë diçka për nevojat kompanisë, kështu që ti je i bindur zoti Bardhi se nuk kanë pas asnjë qëllim, se edhe ti marrësh, ti shikosh ato faturat e shitjeve, të heqësh vlerën e mallit, të heqësh koston e punëtorëve, të shikosh fitimin, e di si është, apo është një shifër e papërfillshme. Është e jashtëzakonshme, e papërfillshme krahasim me të ardhurat që ka kompania gjithvetë, gjithsesi ta kam thënë edhe parë, gjilpërën e kashtësh ajo, nuk ishte pamundur. Kështu që do të siguroj edhe një herë që veprimi është bërë në sekonda tek noteri, kështu që nga një person i besuar tek tjetri, nuk është lënë asnjë sekondë hapësirë dhe që në kohën që ishte ky person i dytë i besuar nuk ka asnjë faturë të tillë. Do të thotë që s'ka pas asnjë qëllim të tillë. Faleminderit. Po zoti Bardhi dhe pas zoti Blumi. Unë bëra vetëm një pyetje për të kuptuar këtë pjesë që nuk e kapa qartësisht në momentin që avokatja e sqaroi. Ndërkohë që respektova kushtetutën dhe rregulloren për të mos hyrë në diskutime mbi meritën dhe thelbin e çështjes, sepse nuk është kompetencë e Këshillit të Rregullores, mandateve dhe imunitetit. Dhe unë jam këtu si deputet për të respektuar kushtetutën dhe rregulloren. Provat janë bashkëngjitur mocionit, unë kam patur si një nga firmëtarët e mocionit kohën time në dispozicion për t'i shpjeguar këshillit edhe mocionin edhe provat bashklidhur. Si regull, diskutimi mbrojtës i avokates do duhet përqëndroheshe tek ato aspekte që lidhen me kompetencën që ka këshilli, pra me aspektet formale të mocionit, me gjitha të u lejuat bënte një parashtrim ku në 95% të ti ishte një debat që do të bëhet në gjykatën kushtetuese. Nuk kam se bëj këtu atë debat, këtë shpjegova, e vetëmja gjë për cilën kisha një pikë pyetje, sepse nuk e kuptova qartësisht nga avokatja, e mora përgjigjen, tashmo u rikonfirmua dhe për jush, pra sa ko ai parashikim ka qenë në akt marrëveshje, personi besuar i ka qëndruar besnik detyrimit dhe nuk ka asnjë faturë gjatë asaj periudhe, e keni hequr me vullnet ato parashikim, ka filluar të ketë fatura. Është e drejta juaj, është zgjedhja juaj të respektoni apo jo kushtetutën. Por ky është një debat që në thelbin e vet do të bëhet në gjykatën kushtetuese. Jo, i theva përgjigjes, unë s'ka ndërmend të hyja në atë diskutim. Qëndrova shumë korrekt, kam bajt shënime gjithçka tha avokatja, por nuk hyra në asnjë diskutim që nuk është kompetencë e këtij këshilli, edhe për të respektuar kohën e secilit prej kolegëve. Faleminderit.
Avokati, shumë e shkurtër. Avokati do t'ju vënë në dispozicion të gjithë dokumentacionin, dhe aty në dokumentacion keni edhe marrëveshjet. Për 1.8 që thot zoti Bardhi, ka qenë diskutim avokati, notere, duhet, s'duhet, për arsye ligjore, juridike, që unë se kam iden, që kush ishtë problemi, se nuk jam profesionisti e asaj fushë, por nuk ka pasur absolutisht asnjë qëllim, sepse brenda asaj kontrate, ajo pika 8 është përsëritur edhe një dy herë të tjera. Kur ta lexoni juve akt marrëveshjen ndërmjet me dhe personit të besuar, do të lexoni dhe në dy vende të tjera që përsëritet e njëjta gjë. Personit besuar që nuk ka asnjë të drejtë që të merret me transaksione me pronën e shtetit apo të pushtetit vendor. Është e shkruar në atë marrëveshje, në qoftë se janë 7 pika, nga këto kanë qenë 3 pika dhe vazhdojnë që jenë të jenë akoma të shkruajtura, dy herë, të përsëritura, personit besuar që nuk do kryesh asnjë transakcion, është e përsëritur. Kurse ajo pika 8 që paska kapur zoti Bash, ka qenë një diskutim mes noterit dhe avokatit, për arsye juridike që besoj avokati asaj kohe dhe noteri do t'ja shpjegojnë më mirë, nuk është ndonjë gjë, sepse po të kishte ndodhur ajo do të kishte pas veprime, nuk ka asnjë veprim të tillë. Kështu që është në akt marrëveshjen time me personin e besuar e përsëritur dhe dy herë të tjera që ai nuk ka të drejtë, por ka detyrim të zbatoj ligjin për konfliktin e interesit. Ka detyrim të zbatoj kushtetutën, është e shkruar në kontratë, i keni dokumenta të shkruara, keni mundësinë që ti lexoni ato. Faleminderit. Zoti Plumbi. Po, faleminderit zonja kryetare. Fakt edhe unë si zoti Bardhi e dëgjova me shumë vëmendje parashtrimin e avokates, po prap pata diçka që nuk e kuptova mirë në atë që parashtruat ju, edhe pse i kam parë dhe i kam lexuar të gjitha provat që janë paraqitur këtu. Juve thatë në fjallën tuaj që janë disa transakcione të paraqitura si provë, që në fakt janë kthim i tatimit fitimit të në procesin e likuidimit të disa kompanive. Që në thelb do të thotë janë kthyer mbrapsht lekët e kompanisë vet, pra s'kan lidhje me buxhetin e shtetit. Ishte kështu apo jo? Është kjo është pa dieni apo keq dashje. Këtë nuk arrit andaj dot, por ndoshta është ky kush kur të diskutohet në thelb çështje, se nuk besoj që të mos jemi kaq inteligjent sa të kuptojmë që kthimi mbrapsht i lekëve të kompanisë nuk është kthim apo marrje lekësh nga buxheti i shtetit. Mund të mirë kuptoj idenë që ndoshta federatën e karates, bokset, që ishe karates, mund të mos e dim që është OJF apo është institucion publik, që ka fonde publike, po ka dhe fonde private, këtë mund të mirë kuptoj, po kësimin mbrapsht të legve të kompanisëve të konsideror se transakcion nga bugjeti shtetit, këtë nuk jam shumë i qartë nëse është kështu apo jo, pra është kësim mbrapsht i legve të kompanisëve. Dhe krau edhe pyetja e dytë që kam është, që ju përmendët janë dhe disa prova të cilat s'kanë të bëjnë me mandatin aktual. Cila ka qenë nevoja që të paraqiten këto prova, kur s'ka pasur nevojë, pra s'bëjmë fjalë për këtë lloj mandati. Kto ishin megjithatë, kto ishin ato që unë si kuptova në ato që parashtrua ty, siç nuk kuptoi edhe zoti Bardhi atë punën e akt marrëveshjes. Zonja Zanu. Po, faleminderit. Faleminderit e nderuar. Atëherë, unë mundova duke qenë se janë tërësisht jo relevante në fakt për këtë këshill, që të analizohen disa akte dhe prova apo transaksione. Flasim gjithmonë nga ana ligjore, të cilat nuk i përkasin dhe nuk kanë lidhje me shkaqjet ligjore të mocionit. Më duhet të evidentoj që në këto transaksione për të cilat u shprehën pak më parë që kanë pasur të gjitha mundësitë për t'i shqyrtuar, për t'i verifikuar sipas akteve shkërësore të cilat janë vënë në dispozicion nga organet shtetërore, ka ekzistuar pra mundësia që këto dokumentacione financiare të verifikohen, nga të cilat rezultojnë që të paktën 6 transaksione janë dhe kanë të bëjnë ekskluzivisht me procedurat të parashikuara në 30 të ligjit për tatimin mbi të ardhurat, të cilat janë teprica të paguara tepër paraprakisht me bazën e kësaj procedure nga ana e shoqërive për llogaritë tatimeve
dhe që në momentin e procesit të likuidimit të tyre dhe në momentin që është bërë akordimi këtyre të pricave të paguara tepër, është rimbursuar dhe është kthyer mbrapsht shuma e paguar tepër për tyre, pra që në asnjë rast nuk rezulton që të jetë një fond i buxhetit të shtetit. Të paktën në 6 raste të cilat citohen nga ana e grupit të deputetëve dhe pavarësisht se pretendohet që ne nuk mund të hyjmë meritës së çështjes, e konsideroj të rëndësishme të analizohen sepse janë pjesë e këtij mocioni. Ndërsa për sa i përket disa transakcioneve të cilat i referohen, po gjithashtu i referohen gjithashtu në mocionin përkatës, rezultojnë që i përkasin periudhave, ndjes vetëm për duhet të saktësoj, periudhave 30/12/2019 dhe 21/5/2020. Pra janë jashtë periudhës së mandatit aktual, nuk kemi mandat për të hequr në periudhën e mëparshme, për shkak se kam mbaruar. Për të sqaruar mirë, zotin Bardhi, atëre, ka një akt marveshje dhe vendime asamblesh. Pra, vendimet e asambleve të ortakve kanë marrë vendim që nuk duhet të shesin shtetit. Ka marrë vendim. Që që kur është ndruar personi i besuar, e këton i ka gjetur vendimet të shkruetura në QKB. Dhe prapa ti në akt marveshje janë shtuar, se më ngeli me rak ajo pika e djallit. Faleminderit. Po. Faleminderit. Jo, pas një shqetësim, unë nuk kam asnjë merak për akt marrëveshje, po bëjmë sikur asambleja e ortakëve është e ndryshme nga vullnet Sina apo personi i besuar. Asambleja, jo, nuk jam nuk ka është krejt jo relevante për çështjen. Që të kuptojnë qytetarët, meqense seanca është edhe në transmetim publik. Asambleja e ortakëve është në përpara se caktoi personi besuar shtetasi vullnet Sina dhe më vonë asambleja ortakëve është personi që keni caktuar ju si person i besuar, se mos bëjmë sikur ka një organ tjetër kolegjal, një 20 veta që janë mbi vullnetin apo mbi personin e besuar. Dhe asambleja ortakëve personi i besuar me vullnet të plot ka hyrë në transakcione me shtetin dhe të ardhurat i kanë shkuar deputetit Sina. Sa i takon provave i nderuar koleg, unë nuk manipuloj dot shkresat që ka ardhur nga drejtoria e tatimeve. Dhe informacioni është kërkuar, e pra do të përgjigjem. Këtë po të përgjigjem. Pra në momentin që drejtoria e përgjithshme e tatimeve ka sjell përgjigjen, ka përfshirë në tabelat bashklidhur të përgjigjes, është përgjigje zyrtare e tatimeve, të gjitha transakcionet që kompanit kanë bërë me institucionet shtetërore. Dhe unë nuk mund të pres tabelat që kanë ardhur nga drejtoria e tatimeve, të marrë atë që është relevante për çështjen dhe të heqë, se nuk mund të manipuloj prova, as të ndërhyjë tek provat. Por sigurisht që kur ti shqyrton provat, do marrësh vetëm atë pjesë të dokumentit shtetëror që lidhet me çështjen që ne kemi objekt shqyrtimi. Por unë nuk mund të heq tabelat, se ndoshta si keni parë i nderuar, janë në këtë format të ardhura nga drejtoria e përgjithshme e tatimeve. Dhe këtu ka transakcione me buxhetin e shtetit për shkak të veprimtarisë tregtare të kompanisë, sikundër ka edhe zbatim vendimeve gjykate, urdhër përkthim parash nga tatimet e me radhë. Por unë nuk mund të heq kolonat e tabelës. Unë provat i kam sjell ashtu siç drejtoria e tatimeve, ashtu siç Ministria e Financave i ka sjell në kuvendin e Shqipërisë. Për efekt shqyrtimit mocionit dhe daljes në konkluzion nga gjykata kushtetuese në ka pajtueshmëri apo pa pajtueshmëri mandatin e deputetit pa diskutim që do të merë në shqyrtim vetëm transakcionet që lidhen me përfitime nga buxheti i shtetit si pasoj e veprimtarisë tregtare. Po kjo është një çështje që shqyrtohet në gjykatën kushtetuese. Dhe po i kujtoj edhe avokatës që nuk ka nevojë për të pasur 5000 transakcione. Ka saç përmenden këtu. Mjafton një transakcion i vetëm dhe një lek i vetëm. Një lek i vetëm të ketë përfunduar nga buxheti i shtetit tek xhepi i një deputeti, cili do qoftë ai që deputeti të jetë në kushtet e ndalimit parashikuar
nga Kushtetuta. E thot Kushtetuta e Republikës Shqipërisë, e thot Gjykata Kushtetuese në një jurisprudencë tashmë që është shumë e zgjeruar. Për 18.000 lekë të vjetra i ka ikur mandati, madje me një kontratë të lidhur pa qenë ai deputet, por që vijonte ekzekutimi, i ka ikur mandati ish kolegut tuaj Koço Koklima për 18.000 lekë të vjetra, sepse kjo është Kushtetuta e Republikës së Shqipërisë. Është e drejtë apo e gabuar? Kjo është një çështje që nuk na takon ne ta gjykojmë. Unë jam këtu për zbatimin e drejtë për drejtë të Kushtetutës. Nuk kam asgjë personale me askënd. Por kur konstatohet shkelja e Kushtetutës, patjetër që është në ndërgjegjen e çdo deputeti, përfshirë edhe kolegëve të mi të mazhorancës për të vënë lëvizje procedurën kushtetuese parlamentare, qoftë një transaksion me vlerë të barabartë 1 lek. Këtë thot Kushtetuta. Zoti Sina, kishte një sjarim, më pas zoti Blykbashi me radh. Faleminderit, faleminderit. Atëherë, para një herë që nuk janë 5000 transaksione. Kemi qat. Mos vazhdo të edhe një herë, të lutem. Jo, po tha 5000. Ka 5000 aty të shkruhet. Jo. Edhe një herë që të kuptohemi. Ka 5000 tha kur tregoj letrat. Janë 20 transaksione për 7 vjet. 20 transaksione e para kjo. E dyta është që tek provat, nuk i kanë sjell provat se çat kanë sjell tatimet. Ke bërë një mocion, ke shkruetur mocion. Dhe në mocion i ke ngritur si prova këto. Jo, dhe një, të lutem, dhe një. Tani ti thua në fillim të mocionit tënd, thua që kompania ka përfituar 36 milion lekë të vjetra, 3.600.000 lekë të reja. Tani dhe thua si provë që 32 milion lekë që janë rimbursimet të tatimit të fitimit, janë provë e përvetësimit nga kompania të lekëve nga buxheti shtetë. Tani unë të bëj pyetje dhe duhet të përgjigjesh drejt për së drejti. E pranon që këto 32 milion lekë të tatim fitimit të kthyer nga tatimet tek bizneset e mbyllura mbas rakordimit që ato kanë bërë, sepse ka qenë tatim fitimi i paguar me lekët e kompanisë tek shteti dhe në momentin para pagim të shtetit, në momentin që kompania ka bërë likuidimin, nga rakordimi ka dalë që kompania i ka paguar shtetit nga lekët e veta, jo nga lekët e shtetit, i ka paguar shtetit 32 milion lekë më tepër, dhe shteti i ka kthyer kompanisë 32 milion lekë të saja. E pranon këtë zoti Bardhi? Këtë provën, e pranon? Po, vetëm për këtë provën, jo. Ndaj të përgjigjë më mbrapa. Pra, kjo ti e ke ngritur si provë që kompania ka përvetësuar nga shteti 32 milion. Në fakt, kompania nuk ka përvetësuar nga shteti 32 milion lekë të vjetra, por shteti i ka kthyer kompanisë lekët e saja që ajo ka paguar si para pagim për tatimin e fitimit. Ti këtë e ke paraqitur si provë, a të bje poshtë kjo provë aty? Të bje poshtë, pa tjetër kjo provë. Ti ngrë një provë tjetër për një kompani tjetër, Tirana Cash & Carry. Dhe thua që Tirana Cash & Carry ka përvecuar x lek nga buxheti shtetit. Ato janë lek të rimbursuar nga gjukata, nga shpenzimet e gjukata, sepse Tirana Cash & Carry ka fituar dy gjyqe. Tani unë të shtroj pyetjen prapë, kjo provë e dytë që ke ngritur ti, është provë, që ndron kjo provë për mandatin tim se kompania ime ka marrë shpenzimet e gjykatës për gjyqjet e fituara? Ja dy prova. Prova e tretë, ti ke shkruar aty faturat të mandatit të kaluar. I ke bër miksat, i ke mandatit të kaluar. Është provë kjo për të cilë në këtë komision, në këtë këshill, që të eqë mandatin tim të kaluar? Nuk është provë as kjo gjë. Dhe e një gjë tjetër, tim ke edhe e katërta do të ta them unë. Në momentin që unë u vura në djeni, zoti Bardhi, nga ky mocioni juaj, që vura në djeni nga ky mocioni juaj, zoti Bardhi, unë normal që do merja masat e mia si deputet, sepse deri në atë moment unë nuk kam qenë asnjë djeni. As ligji nuk ma lejonte, as vet nuk isha si ta merja vesh që në X dyqanin tim në Durrës kishte vajtur azili i pleqve për të bler panolina. Nuk e kisha si ta dija këtë gjë. Dhe ligji mua më ndalon të këtë gjë. Në momentin që u njoha këtu, në këtë këshill, me këto veprime, atere unë mora masat e mija me personin e besuar, edhe me kompanin time. Dhe sot,
dhe sot dhe sot personi, me sot që flasim ne personi, mbasi un komunikova dhe vura në djeni për gjitha këto, personi mori masat e tia. Dhe njerë, dhe njerë, dhe në momentin e djenis, kompania ja ka kthyer buxhetit të shtetit me gjithë vlerën e mallit. Dhe sot që ti diskuton me mua këtu, unë prap, kjo kompania ime prap është donatore në buxhetin e shtetit. Është donatore prap se ja ka kthyer me gjithë vlerën e mallit, jo fitimin, por ja ka kthyer gjithë vlerën e mallit. Sa të merr atë ja ktheu gjithë vlerën e mallit. Dhe kjo është në atë që unë jam, në atë që unë jam në politik, zoti Bardhi. Në atë që unë erdha në politik si biznesmen, që i kisha kryer detyrimet e mia financiare dhe erdha për të punuar për shqiptarët, për zonën time, atje në Vlorë, por dhe për shqiptarët e tjerë, do të them në të gjithë Shqipërinë, sepse ato donacione që ka bërë kompania ime, ato donacione që kanë bërë unë, kanë vajtur për interesat të shqiptarëve. Edhe njerë, zoti Bardhi, je deputeti të djathtës. Dhe këtu nuk sillesh absolutisht jo, sepse sulmon një biznes të ndershë. Jo mua si deputet, sepse mua si deputet do ta pranoj si politike. Çështjen tënde, merresh me mua për gjëra që janë për të qeshur. Megjithatë, si biznes, po ta them, si një deputet i djathtë, ti godet biznesin. Do të godasësh një biznes të ndershëm. Edhe kjo është një nga tiparet e tua si politikan, veç ati vesit që unë ta kam thënë dhe të vazhdoj të atem, që ti i shton gjërat, i frynë gjërat, dhe gënjeshtrën ta kam thënë, edhe gazetartë, kam lexuar në media që ta përmëndit gjithë, që e ke vesatë atë gënjeshtrën. Shu, po, ta kam thënë Sokol Balla, me shok, ta kam thënë gjithë. Kam të drejtën, replikës, mos i jepni fjalën atij dhe unë s'flas. Sa herë ai tam se i jepni mundësi pastaj njëri tjetrit të hyjnë në çështje të tjera dhe të bëni replika personale. Ju lutem. Ti përgjigjesh lutem? Zoti Bardhi. Po, faleminderit. Faleminderit zonja kryetare. Spari bëre shumë mirë që msollën në referencë një gazetarin tuaj, mu nuk më shqetson fare asnjë përbalti, asnjë gazetari që keq përdoret. Së dyti, më kanë akuzuar për gënjeshtra duke nisë nga Valdrim Pietri, te Elvis Roshi, tek Edi Rama, tek tjetri, me qetësi dhe me shumë profesionalizëm, i kam shkuar të vërtetës time deri në fund, dhe se cili për tyre që ka dalë për në thënë po gënjen se nuk jam trafikant droge, i kam vërë për balë dokumentin që është i donuar si trafikant droge. Dhe gjermë sot, inderuar koleg, nuk ka rezultuar që të kemë bërë një denoncim dhe të ke dalë ndryshe. Sepse ndryshe nga kushdo tjetër i atyre që në politikë kanë hyrë për përbaltur me të pavërtetat të tjerët, unë kur bëj një denoncim, e kam tërsisht të provuar, por nuk flas kur pa patur dokumentin, materialin, të dhënën e me rallë. Kjo e para. E dyta, nuk kam folur kur për biznesin tuaj. Nëse duat për balt biznesin tuaj, mund të isha marrë me çështje të tjera. Por nuk e kam bërë këtë kur, sepse nuk është në tagrin tim të merrem me biznese private. Ama, nëse ti më thua mua që është për të qeshur që një deputet shkel kushtetutën, unë shkeljen e kushtetutës e marë shumë seriosisht dhe kam shumë çështje serioze. Dhe një këshill, më mirë lër avokaten të flasë, sepse gjithçka që flet në seancë regjistrohet, deri tani e ke pranuar që ke marë para nga buxheti i shtetit, vetëm thua nuk mora X lek, po ka marë Y lek. Ndërko që sa do lek po ta përsërisë të njerë që të kesh marë, se the pasi pash që kanë marë lek nga buxheti shtetit, tani mora masa. Ta kisha marë masat që në momentin që ke marë mandatin e deputetit të kuvëndit të Shqipëris. Masat pasi ke futur lek të buxhetit në gjep, nuk vlen më për efekt të shqyrtimit të kësaj qështje. Pa tjetër që mund vlen nëse do të merë një mandat tjetër pasi gjykata kushtetuese
të shqyrtoj dhe të konstatoj këtë çështje, është e drejta juaj, po për efekt të ushtrimit të këtij mandati, masat që ke marrë pasi ke futur lekët e buxhetit në xhep janë krejtësisht të pa vlefshme. Sikundër çdo provë e dorëzuar në mocion, është provë që lidhet me përfitimet nga buxheti i shtetit. Dhe provat janë dokumenta zyrtare, nuk janë të sajuara nga grupi parlamentar, thatë që nuk na keni vënë në dieni për shkresat që kanë ardhur nga qendra kombëtare e biznesit dhe ministria e financave, nuk e di nëse kuvendi au ka vënë apo jo në dispozicion, po shoh për shembull që kryetaria e kuvendit e ka shkresat përpara tavolinës saj dhe shkresa 3160 fraksion 1 dorëzuar zyrtarisht në kuvendin e Shqipërisë, shoqëruar bashkë me të gjitha kopjet e dokumentave të ardhura zyrtarisht nga të dyja institucionet shtetërore. Madje gjithë korespondenca e nderuar zoti Sina është bërë përmes protokollit të kuvendit të Shqipërisë. Pra nuk kemi futur ne prova në xhep. I kemi dorëzuar siç na përcakton rregulloria në kuvendin e Shqipërisë. Kemi komunikuar përmes kuvendit të Shqipërisë dhe këto dokumenta i ka secili prej antarëve të këshillit. Që kështu të falenderoj që në dy raste keni konfirmuar përmbajtjen e mocionit të dorëzuar nga grupi parlamentar i Partisë Demokratike. I vetmi kontestim që keni është që nuk kam përfituar X lek, po kam përfituar Y. Për mua nuk ka rëndësi fare se sa ke përfituar, për mua ka rëndësi ke shkelur apo jo kushtetutën. Dhe faleminderit që e pranoni vetë që keni shkelur kushtetutën. Atëre para një herë që një sjarim, as jo zoti të lutem, Sinaj, po, të lutem kryetare, ju lutem vetëm për sjarimin e fakteve. Për të fundit sepse nuk vetëm mund të, për sjarimin e fakteve. Po shko, nuk mund të më lësh mua se po, flasin për të drejtën e fjalës, do të më jasht të drejtën e fjalës. Ju kam dhënë fjalën, patjetër. Për sjarimin e fakteve. Atëre para një herë zoti Bardhi, kushtetuta nuk është 5 lek, siç e do ti ta bësh kushtetutën 5 lek. Kushtetuta është akt emeltar i shtetit shqiptar. Edhe kushtetuta ka pasur një qëllim që ka shkruetur atë ligj dhe atë nen, që deputetit të mos ndikoj me pushtetin e vetë në përfitimet e kompanisë dhe të biznes. Jo se të meret me 5 lekshe, kushtetut në e bënd ti 5 lekshe, me gjitha të unë do qëndroj vetëm në një pikë, ku ti the të gjitha akuzat e mija janë të vërteta. A janë të vërteta dhe a i shkonder në fund të akuzave që ke bërë për Sali Berishën kur ishte me bashën, a i shkon dherë në fund akuzave të tua që ke bërë për flamur nokën, kur ishe kundër ti, shkoj dherë në fund e atyre akuzave. Dhe a i shkon dherë në fund akuzës tënde, akuzës të që bërë në parlament herën tjetër, dhe i the që zëvëndës kryeministria ka vën njës për të vrarë kryetarën e bashkisë. Kryetari bashkisë ka këto akuzat e tua, Bardhi. O i shkoj dherë në fund, o shkoj dherë në fund akuzat tua, ose prano që ti je një deputet që do të krijosh shere dhe probleme në këtë vënd. Dhe unë do jem deputet e rësë tjetër, po ti s'ke për qënë deputet e rësë tjetër. Dakor? Ke thënë vetë që po tjetë Sali Berisha dhe njërë kryeministës do jem deputet, që do të mbash fjallën? Të që ke thënë? Do të mbash fjallën? Do të mbash fjalë. Ju lutem tani. Unë mund të kisha ikur, po më ktheve nga rruga aty, se mund të ikur. Ju lutem. Po më ktheve nga rruga aty, s'më le të ikja, më do këtu. Më do këtu për debat. Po, Zoti Sinaj, dakor. Në rregull, e qartë. Zoti Sinaj, ju lutem. Po, zoti Bardhi, po, unë nuk e kuptoj pse këtë këshillë mandate e ktheni në batuta zonja kryetare, personale, në çështje, në akuzë, pa tjetër keni fjallën, po do ju lutesha të qëndroni çështjes. Kjo është për përgjithsinë tua, jo për përgjithsinë time. Spari njerë, deputeti është ftuar për të folur për çështjen që ne e kemi ftuar. Dhe nuk e merë fjallën sa herë ai ta kërkoj, ashtë më te për që tani e ka ezauruar pjesën dhe shqerimin e ti, pra të drejtën e ti për të folur, dhe ka të drejtë të ndërhyjë vetëm kur i bëhen pytje nga antarët e këshillit. Së dyti, zotri, e lexove shumë mirë së mësën që të
erdhi dhe të përgëzoi të paktën për të lexuar di shumë mirë. Unë nuk akuzohem që i kam vjedh lek buxhetit shtetit. Pra akuza që ju sapo ngritë tani është që unë jam zënë në partinë time me një koleg timin. Nuk të jap llogari ty fare. Nuk të jap llogari ty fare se çfarë bëj unë në partinë time. Së dyti nuk është problemi im që ti nuk di ti kuptosh deklaratat. Ti nuk di ti kuptosh deklaratat e mia, sepse atë nivel, nuk kam thënë për asë një moment që pasam paguar për të vrarë njëri tjetrin. Kam thënë, janë atë nivel sherri sa janë të gatshëm të, por ti nuk e kupton dhe ky nuk është problemi im. Ti e vetmja gjë që di të bësh është të sjelli një SMS edhe ta lexosh, të përgëzoj shumë që SMS-n e lexove pa gabime, e lexove me pik dhe me presje, vazhdo të lexosh, do kesh kohën në dispozicion për të lexuar fare zero, për të lexuar dola unë apo dolot ju? Jo, dolot ju, se më sollët në vëmendje dhe më referuat të mallin Sokol Balla, kupton? Si të vërtetën e vetme në këtë vënd, dhe të ktheva përgjigje. Unë jam përqëndruar në gjithë të diskutim, qytetarët janë dëshmitar, kolegët janë dëshmitar, vetëm të kjo çështja. Ti don të hidhesh nga dega në deg, sepse zotri e kapur duke futur të dyja duart në buxhetin e shtetit, në shkelje flagrante me kushtetutën e Republikës Shqipërisë. Ta mirë kuptoj halin, por nuk ta zgjidh dot. Sjalet e mia. Zoti Plumbi dhe Zoti Bylyk Bashi kanë fjalën. Ju lutem. Jo. Jo, po se ishte në vazhdim të asaj që ta Zoti Plumbi për pyetjen. Zonja kryetare, meqense unë u sqarova. Zoti Sina, ju lutem. Ju lutem jo nga vendi. Jo nga vendi, ju lutem. Dakor, për procedurë Zoti Bylyk Bashi dhe Zoti Plumbi. Ju lutem. Zonja kryetare, faleminderit. Unë u sqarova, e kuptova që dokumentat e paraqitura janë jo mbështetëse të këtij emocioni, po ndoshta janë bërë pa dashje sepse nuk ndryshonte tabela dot. E kupton? Okej, këtë e kuptova, faleminderit. Nuk kam pyetje të tjera. Po, zoti Bylyk. Zonja kryetare, e kam për procedurë në fakt. Kështu që nuk e kam as për zotin Sinaj, as për avokatin. Tani kjo kushtetuta me këtë dispozitë është miratuar në 98-ën. Dhe ka pas kushtetutë bërë si në atë kohë ndërmend. Mund të hapim debatin kushtetues dhe ta kuptojmë. Dhe nuk ka qenë lidhje nëse duhesh parlamentit merresh me biznesin e ndershëm apo jo. Kishte qëllimin që A të ndalonte çdo dukje konflikti interesi, sidomos ato që janë të drejtë për drejta, dhe B ta ndëshkoj në aspektin jo penal, as administrativ, për nuk ka në gjopë në të histori, por në aspektin kushtetues, të marri mas dhe të ndërpres këtë situatë. Kushtetuta e Republikës Shqipërisë, si mas Komisionit Venecias, është një nga kushtetuta rralla që ka një dispozitë të këtij lloji drejt për drejt, me një përderi sa ne miratuam edhe ligjën e dekriminalizimit, deri sa miratuam ligjën e dekriminalizimit, kishtë të vetme në dispozitë që qonte drejt për drejt, për jo për një dënim penal, në humbje mandatë. Dhe kjo nuk është as dënim, as gjë tjetër për vetëm mbrojtje e parlamentit nga konflikti interesit. Këtë ka pas qëllim kushtetutë bërësi në 98-ën. Dhe nuk e ka ndryshuar. Për fatin ton të mirë, këtë na e ka zgjidhur sidomos rastin që po flasim, se kemi edhe rastin e zonjës Gjaçka, që është tjetër, ka gjykata duhet ta interpretoj, por nuk po e lini juve parlamentit. Dhe unë uroj shumë që ky mos jetë rasti tjetër që të vazhdojë dhe të llojë të njëjtën krizë kushtetuese. Por në rastin konkret gjykata kushtetuese na ka zgjidhur halli. Ka dy vendime të paktën, e sqaron gjëra gjatë dhe ka hyrë sigurisht gjithë kemi parë me kuriozitet në fund fundit se si gjykata kushtetuese ka konstatuar që edhe një sasi monetare shumë e vogël mjaftonte dhe një transaksion i vetëm
mjaftonte që të humbasi mandatin deputeti për të mbrojtur parlamentin vetën e vet. Pra nuk ndëshkohet deputeti. Si është i mbaron mandati për shkak të kushtetutës. Po këtë konstatim se bëjmë dot ne. Ne maksimumi, si pas hipotezës që dëgjova unë nga avokatja, nga ndërruar avokate, ne mund shojmë nëse kemi kjo dosja voluminoze e letrat bardha. Nuk i kemi. Nuk besoj që kryetari do në vitin dispozicion një dosje me letrat bardha. Nuk është. Gjithë isha. E dyta, nuk janë shkresat prodhuara prej ne. Pra këto dokumenta, që për para gjukatës, dhe gjukatë do e qmoj nëse janë prova për të ata, se nuk po vinë e gjukimin, për të marrë një vendim, janë dokumenta shtetërore. Unë besoj që vëdë ndo kush në diskutim kujti përkasin kompanit me emër, nuk pe përmënd për korektes, gjithë listën prej 9 kompanish që përmënden në shkresën e drejtorisë përgjithshme të Thesarit. Dhe të gjithë dokumentacionin tjetër, po sa kohë këto nuk janë fletat bardha dhe nuk janë lidhje me një person tjetër, ku e di unë, dikush tjetër, që nuk ka lidhje me rastin në fjalë, ne kryem të tyren tonë. Nëse këto janë prova, nëse informacioni, një pjesë e informacionit në ato dokumenta është prova edhe teke, që i duhet gjykatës kushtetuese, kjo është punë e gjykatës kushtetuese, kush jemi neve që ta gjykojmë këtë? Pra nëse ne do futim dhe në këtë radhë që t'ja marim kompetencën gjykatës kushtetuese, është kuvënti më pas, nuk ka faj deputeti, as avokati, në atë që pretendon. Jemi ne që bëjmë gabimin në rëndë, shkelim kushtetutën. Këtë e gjykojnë ata. I marin, i ledzojnë fije për fije, bëjmë debat psa orët në le gjykatë kushtetuese. Zoti Bardhë tha, jam gati, përballem me prova aty, për këtë çështje. Tani, ne nuk ja hymë të diskutojmë se çka, se gjykata kushtetuese na ka gjuajtur njëherë me thupër duarve, jo njëherë po, dhe tha jo, këtë e kam ndarë unë, do të ma sillni mua e gjykoj unë e ndaj unë të punë. Kush jemi neve? Kështu që as nuk besoj që është në dëshirën e Zotit Sinaj, që të na çojë ne drejt kësaj shkelje kushtetuese, nuk besoj kryetaria, nuk besoj as mashoranca, nuk ka për qëllim që ne shkelim kushtetutën dhe përsëri mos ta çojmë të çështje për gjykatë kushtetuese. Letrat i kanë ata, e ndajnë ata, e shohin ata, ka shumë mundësi që edhe ke rimbursimi gjykata kushtetuese thotë një pjesë, po ju rimbursojmë një pjesë të atij fitimit që ju s'duhet ta kishit marrë. Kush jemi ne të çmojmë nëse ishte i vullnetshëm apo i pavullnetshëm përplasja me ligjin e deputetit? E ndan gjykata kushtetuese, po kushtetuta nuk e ka këtë kriter. Nëse ndodh, humbet mandati. Nëse ndodh, sepse ruan veten parlamenti. Sigurisht që çdo biznesmen le të vendosë vetë që do të bëj me biznesin, askush nuk pengon që do të bëj biznes më tutje. Po për të bërë deputetin, ky është rregulli. Edhe ne që jemi juristu, do donin të kishim studio ligjore, të bënim ushtrime filozofike dhe intelektuale, po s'na lejohet. Nuk na lejohet. Përjedhoj, ajo që e ndan këtë çështje është gjykata kushtetuese, ne shohim vetëm aspektin formal. Kjo kërkesë ka, pra, i ka firmat, a ka ca dokumenta që lidhe me këtë qështje, bëdhe dosja qojnë gjukatë kushtetuese. Unë, e ndëruar avokate, nuk kam asgjë kundër që ne të bëjmë një rehearsal, një, po themi, edhe një seancë nxemje, diskutimi, debati, ku ju të parashtroni gjatë qështjet, për nuk është vëndi. Kjo është gjukatë kushtetuese, jo tha Zoti Bardhë. Asë kualifikojmë ne janë prova, si janë prova këto. Se cila prej atyre informacioneve në dokumentat që kanë ardhur zyrtarisht janë prova për gjykatën kushtetuese. Ne nuk e bëjmë dot këtë gjë. Por, unë jam absolutisht kurios të, që ndërkohë që ju flisni dhe gjatë, ju ose Zoti Sinaj, sigurisht këtu transkriptohen në mënyrë
besnike, ato që thoni ju, të cilën mund të merë dhe ato dhe të përdoren më pas në gjukat, në dëm të Zotit Sinaj. Sa më shumë ta zgjasni, aq më shumë mundësi ka të dalin gjërat të tjera që të sqarohen dhe më shumë nga që kemi thënë neve deri tani. Kështu që unë besoj, zonja kryetare, që ne qëllimi jonë këtu nuk është as të krijojmë një forum debati, diskutimi, muhabeti, por kemi thritur, kemi dëgjuar në shpjegime, tani jemi ne, duhet të vazhdojmë procedurën tjetër dhe mos të zgjatemi, nuk kemi forum gjyqësor neve për të çështje. Faleminderit. Po. E ka kërkuar Zoti Çuçi dhe pas zonja Felaj. Po, në rregull. Zoti Çuçi, po. Faleminderit kryetare dhe më shkas nga diskutimi i Zotit Bylykbashi, edhe bëri mirë që na futi në ullite procedurës edhe brënda, si thuash, mandatit që ka ky këshill, sepse jam dakord me disa konstatime të Zotit Bylykbashi, por unë e shoh ndryshe, megjithëse konstatojmë të dy të njëjtën gjë. Një në radhë parë unë dua të them diçka. Jam dakord në pjesën që nuk kemi ne që e vendosim, dhe këtu ka një qartësi kushtetuta që nuk kemi ne që e vendosim nëse jemi në kushtet ku duhet i hiqet mandati apo papejtueshmëri me mandatin të Zotit. Këtu ka qartësi, sigurisht. Kushtetuta thotë ja ka lënë gjykatës kushtetuese këtë gjë. Në lidhje me çështjen, un jam krejtësisht i bindur që Zoti Sina këtu në kushtet edhe që janë paraqitur dhe nga vetë propozuesit, pra kolegët e opozitës, këtu nuk ka asnjë fije të cënimit të besimit të publikut kur e ka votuar si deputet, që Zoti Sina të ketë ardhur në këtë parlament për të abuzuar me fonde publike. Dhe më vjen mirë që dhe vetë propozuesit e kanë evidentuar faktin që Zoti Sina ka bërë të gjitha tentativat edhe përpjekjet brenda çdo hapësire ligjore dhe të dijenisë të tij për të shmangur konflikte interesit. Dhe kjo është konstatuar nga vetë madje ata që kanë bërë mocionin. Dhe jo vetëm kaq, po Zoti Sina tha që në momentin që pas ka ndodhur një situatë me një transakcion të fondeve publike diku në midis milionave transakcioneve që ai bën në vit, pra biznesi i bën në vit, ai më njëherë ka reaguar për ta korrigjuar këtë gjë. Dhe kjo e vërteton akoma më tepër qëllimin, qëndrimin e Zotit Sina. Dhe Zoti Sina është një nga deputetët më korrekt në lidhje me sjelljen ndaj çdo përgjegjësie publike që ka, qoftë me elektoratin, qoftë me institucionet shtetërore. Dhe për këtë unë e kam bindje absolute. Po këtu nuk kemi për këtë. Këtu jemi për të diskutuar në lidhje me mënyrën se si duhet gjykuar kjo situatë e Zotit apo e biznesit ku Zoti Sina tashmë është thjesht një përfitues dhe jo as administrator as sindjo. Po, tani konflikti ku është? Pra, jam dakord me Zotin Bylykbashi. Sigurisht është gjykata kushtetuese që vendos të gjë, këtë e ka qartë kushtetuta. Ajo që nuk ka të qartë, edhe është vërtet që ka një konflikt kushtetues, është mënyra se si shkon kjo çështje në gjykatën kushtetuese. Dhe më fal ta mbaroj. Tash unë dëgjova, edhe të le qëndrimin tim, s'ka rëndësi, jam deputet, kam qëndrimet e mia, e lexoj si e lexoj kushtetutën, nuk marr përgjegjësi për çdo vendim që marr në parlament. Kështu që mbaj le ta them.
Dhe këtu ka lindur dhe një debat që mund tjetë edhe një konflikt kushtetues ndosha, që ka lindur dhe më përpara madje, në debatin që ka sjell në mënyrë të përsëritur dy vendimet gjykatës kushtetuese. Mirë, pra një minutë. Dhe debati është ky. Si shkon në gjykatë kushtetuese konstatimi i një çështje të tillë? Për këtë çështje ne madje kemi iniciuar edhe një opinion marje nga Komisioni i Venecias, në mënyrë që përfundimisht ta zgjidhim këtë konflikt që kemi ne sot këtu. Sepse ne një herë këtu si këshill, ne thjesht përcjellim e ja çojmë seancat. Ne nuk bëjmë, ne s'marrim asnjë vendim që të jemi të qartë. Ne këtu si jemi për të marrë vendime për këtë. Ne jemi përcjellës këtu, ne ja çojmë seancës të parlamentit, seancës plenare. Si jemi ne për të marrë vendime këtu? Besoj këtu jemi të qartë nga pikpamja kushtetuese. Ne nuk marrim asnjë vendim këtu. Ne thjesht përcjellim në seancë plenare. Dhe sot është ky konflikti i vendimarrjes të seancës plenare. Prandaj zonja kryetare, e kemi thënë edhe në mbledhjen e parë që kemi bërë, jemi në pritje të opinionit të Komisionit të Venecias, të presim opinionin e Komisionit të Venecias në lidhje me këtë paqartësi, po e quaj unë, një konflikt ndoshta kushtetues, dhe në qoftë se Komisioni i Venecias në opinionin e tij e konstaton një paqartësi kushtetuese, është detyra jonë të marrim veprime ligjvënëse të tjera që ta sqarojmë këtë çështje përfundimisht, për mënyrën se si ne do shkojmë në gjykatën kushtetuese. Por ja u them, askush s'më detyron mua të marr një vendim në një formë të caktuar. Askush. Dhe këtë, me këtë është jam i mbrojtur nga Kushtetuta e Republikës së Shqipërisë. Dhe buron nga mënyra se si ngrihen institucionet demokratike, që burojnë nga vota e qytetarëve. Është vota e qytetarëve që ngrehet të gjitha institucionet publike në Republikën e Shqipërisë. Është parlamenti dhe unë nuk detyrohem nga askush të marr një vendim në formë të caktuar. Kështu që nëse kemi një konflikt këtu, hajde ta korrigjojmë. Sepse edhe gjykata kushtetuese, unë jam shumë dakord me shqetësimin e publikut të ngritur nga opozita që konstaton një situatë të konfliktit interesit në një moment saktuar. Jam shumë dakord. Është shqetësimi i publikut. Dhe gjykata kushtetuese ja ka mohuar në rastet saktuara edhe opozitës këtë të drejtë që ka për të ngritur këtë shqetësim të publikut për të shqyrtuar në gjykatën kushtetuese me mekanizma procedural. Pra, për të zgjidhur këtë konflikt, prandaj kemi shkuar dhe kemi kërkuar në Venecia një opinion nga Komisioni i Venecias. Dhe unë them, dhe propozimi im është, se prandaj e mora për procedurë, që këtu nuk kemi çfarë dëgjojmë as avokat, as deputetin Sinaj, këtu duhet marrim një vendimarrje lidhe me këtë gjë. A do shkojmë, dhe kjo është për pjesën tonë, për vendimarrjes, a do shkojmë në seancë po njësoj, pra në këtë debat kushtetues, në këtë paqartësi kushtetuese, apo me që jemi këshill për këtë çështje, të presim opinionin e Komisionit Venecias dhe pastaj të shkojmë seancës, si mos t'i vëmë edhe deputetët në një sigurisht prapë situatë të tillë, ku do fillojmë prapë debatin që jo po jeni detyruar për të votuar kështu, jo po jeni detyruar për të votuar kështu. Kështu që propozimi im është të presim vendimin e Komisionit Venecias të vi, ta sqarojmë përfundimisht këtë gjë, është në nderin ton që ta sqarojmë përfundimisht këtë gjë, që mos të fillojmë prapë debatet me gjykatën kushtetuese dhe pastaj t'i japim drejtim edhe çështjes së papajtueshmërisë së mandatit apo jo të mandatit të zotit Sinaj. Faleminderit. Zonja Felaj dhe pas zoti Bylugbashi. Po, faleminderit, kryetare, unë desha të ofroja qasjen time në raport me Kushtetutën e Republikës së Shqipërisë edhe rregulloren e kuvendit sa i takon punës së këtij këshilli në rastin e një kërkese për mandatin e një kolegu ton deputet. Pala kërkuese sigurisht ka sjell kërkesën dhe është kjo kërkesë që e vënë në lëvizje këshillin e rregullores. Dhe natyrisht ajo kërkesë
shpret një vendimarrje nga ana jonë, e cila pjesa formale ka dërgimin e saj në parlament, sepse këtu na e thot kushtetuta. Por, të mos harojmë që Këshilli Rregullor zë mandate funksionon si çdo komision tjetër parlamentar. Pra, ka rregullat e posaçme të kompozimit dhe të veprimit, që i ka rregulloria, por nga ana tjetër, për aspekte më të përgjithshme të punës dhe pros të çdo komision parlamentar, që do të thotë që kjo vendimarrje shoqërohet me raporte ku shprehen opinionet e opozitës, le të themi, dhe mazhorancës për diskutimet që janë mbajtur këtu. Tani, unë nuk mendoj që këto opinione mund të jepen pa u dëgjuar, pa u lexuar dhe pa menduar rreth të ashtu quajtrave prova dhe rreth të ashtu quajtrave kundër prova. Pra nuk mundet ky këshill, pa ashtu dhe parlamenti, po parlamenti mendimin dhe qëndrimin e merë nga Këshilli Rregullor zë mandatëve, nuk mundet që të çmoj një qëndrim të vetin, një gjykim të vetim, duke parë volumin e letrave. Kush ka sjellë më shumë dhe kush ka sjellë më pak? Kush ka ngjyrë më të theksur dhe kush e ka më pak të theksur? Nuk besoj që është kështu, as në opinionin e kolegëve deputet. Pra minimalisht ne duhet të mendojmë mbi të gjitha gjërat që na janë servuar si prova dhe si kundërprova dhe të shprehim mendimin tonë. Absolutisht jam dakord me atë që tha zoti Çuçi. Ndoshta kjo do ishte një rrugë më oportune, sepse kemi pasur një debat më parshëm për një mandat të një kolegi deputete në këtë Këshill Rregullor dhe kemi ndarë disa qëndrime këtu, si mazhoranca, si opozita, por unë gjykoj që kushtetuta kur ka pasur parasysh që 1/10 dhe 1/5 mund të vënë në lëvizje çështje të papajtueshmërisë së mandatit, se ka bërë me logjikën që deputetët në radhë të parë të jenë të mbrojtur, sepse ti me një shumicë 14 edhe 28 mundesh në çdo kohë të rrëzosh mandatin e çdo kujt. Kështu që ka një lloj autonomie patjetër që e ka parlamenti në rastin kur kërkesa vjen nga një shumicë më vogël që është 1/10 dhe ndiqet kjo rrugë që kushtetuta dhe rregulloria përshkruajnë, dhe në rastin kur ti shkon vetë në gjykatën kushtetuese por me një shumicë më të madhe. Të gjitha këto duhen marrë si garanci dhe këto nuk janë për të mbrojtur ne sot që jemi deputetë apo të mazhorancës, por për të gjithë deputetët, sepse rotacion është pushtjeti. Kështu që do të gjykoja që ne të përgjigjeshim kërkesës së zotit Çuçi në mos të marrim atë vendim që kemi për të marrë, t'ia çojmë seancën plenare bashkëngjitur me raportin e qëndrimeve të secilës partë. Faleminderit. Zoti Bylubash. Zonja kryetare, besoj që nuk kam pyetje për... Kishim më pyetje për të bërë? Jo, kam më pyetje tjera. Jo, po pyetje, po pyetje për procedurë, domethënë, nëse ashtu të vazhdojnë diskutimin pa. Jo. Mund ta vazhdojmë. Zoti Sinaj nuk ka më pyetje nga anëtarët e Këshillit mandateve? Po e mbaruam atë pjesë. Mbaruam pra. Kto ishin pyetjet e ka pyetje më për zotin Sinaj ose avokatën? Po pra, po pra, për pjesën e për të dëgjuar, për pjesa tjetër është debati ynë. Po, po zonja ka, jo, avokate, ta, po. Ta mbaroj. Ta mbaroj zoti Bylubashi dhe më pas avokati. Dakord. Ju lutem. Faleminderit e nderuar. Vetëm për sa i përket relatimit të zotit Bylubashi që kishte të bënte me mënyrën e analizimit të kësaj çështje nga ana jonë. Është vërtet që ky këshill nuk mund të hyjë me rritës së çështjes, por në përcaktimin e 1/10 fraksionit të rregullores, është i detyruar të verifikojë numrin e anëtarëve që janë nënshkrues të mocionit. Dhe pa tjetër duhet verifikuar, sepse nëse nuk janë 14, por janë më pak, mosion është i pas batushëm, duhet verifikoj eksistencën e dokumentacionit dhe provave që mbështesin mocionin, pra jo që i bashkëlidhen mocionit, por që mbështesin mocionin e paraqitur, dhe në të cilën në rastet konkrete, në ato të cilat u evidentuan pak më parë, nuk janë rastet dhe provat të cilat e mbështesin këtë mocion, mund duhet të theksoj faktin që pikërisht në këtë mocion janë të relatuara rastet e tepricave të kthyera mbrapa si pasojë e ligjit për datimin mbi të ardhur, pra janë të relatuara si shkaqe të mocionit, ju cilësuat vetëm provat, sigurisht drejtoria e tatimeve është detyruar të japi një pasqyrim të gjitha transaksioneve që pasqyrohen, por kjo do thotë që duhet të hyrë analizës së tyre, nëse ato i përkasin pagave, i përkasin të ardhurave që mund të fitohen ose jo, pra duhet kryer në vlerësimin tim një analizë paraprake për të parë nëse këto akte mbështesin ose jo mocionin. Gjithashtu, kërkon verifikimin e momentit të marrjes së mandatit nga deputeti. Ky parashikim është qartësi i dukshëm sepse lidhet me faktin që nëse janë prova të cilat lidhen me një periudhë jashtë mandatit të deputetit, atëherë nuk mund të shërbejnë dhe nuk mund të mbështesin mocionin përkatës. Kështu që vetëm në parantezë të asaj çfarë zoti Bylubashi relatoi pak më parë, qëllimi i
parashtresës son ka të bëjë me faktin që shkaku ligjor i mocionit nuk mbështetet në prova konkrete. Pra i mungon shkaku në mënyrë të drejtë për drejtë, përpasoj nuk ka objekt shqyrtimi dhe përsa kohë që nuk ka objekt shqyrtimi nuk mund të jetë le të themi kërkesa apo iniciativë për ta dërguar këtë mocion në gjykatë kushtetuese. Ktu jemi përqendruar në parashtrimin ton. Po, zotin, si nëjë para se të lijojnë antarët e kshilit. Më duk foli shumë më ëmbël, kështu po. Aty i kishtë edhe ato të veta, tek fjala juaj, zotin Bylibashi, ju folët mirë pjesën e partë kushtetutës, që aji kushe ka bërë kushtetutin ligjvinësin dhe para nesh, nuk kanë menduar që pes lekshen, kanë menduar që të mos ndikoj deputeti, mos ketë me pushtetin e vetë mos ndikoj. Por thatë më mbrapa që kemi rastet e tjera të vendimarjes e gjukatës kushtetuse që kanë eqë mandatet të deputetve sepse ata. Unë do të tosha që këto dy raste i kanë paraqitur mocionistët në atë, po nuk kanë lidhje fare me rastin tim. Nuk kanë lidhje fare, sepse atje ka vendimet të tjera, kanë qenë në djeni, kanë qenë në djeni, unë s'kam ditur në 250 milion skontrino fiskale, që mund të kemë dalë nga biznesin, nuk mund të dija se ku kanë dalë 20 skontrinot të tila, s'ka lidhe fare me ato që thoni ju. Pastaj, ju thatë që deputetit duhet të marë masa. A mund të më thoni? Po, thatë, që deputetit merë masa, thatë juve, për t'i shmanguse. Qfar nuk ka marë unë masash që më kërkon mua ligji dhe kushtetuta, që nuk ka marë masa për t'i paraprirë kësa gjë. I ka marë gjitha masat dhe deputetet e mocionit e shprejnë që deputeti i ka marrë të gjitha masat, por qa, dersa i ka marrë gjitha masat, qëfar pasaj? Zoti Sinaj, ka një pyetje zonja Bushka që mos hybë në merit të qështir se nuk është në tagrin e këti kshili të gjykoj tani mbi provat. Më shumë e kam për avokata, në fakt, faleminderit. Fakt, kshili për regulorën mandatet dhe imunitetit ka një kompetencë të përcaktuar qartë edhe në kushtetutat e në regulorën e kuvendit. Dhe nëse referohemi në 191 të regulores, thuhet qartë, kuvendi në përmjet këshillit për regulorën, mandatet dhe imunitetin, verifikon nëse mocioni paraqitur, plotson kërkesat juridiko formale, se që numri antarve në nënshkrues, ekzistenca e dokumentacionit dhe provave që mbështesin mocionin e paraqitur, verifikon momentin e marjes së mandatit nga deputeti, verifikon nëse mocioni plotson kriteret kushtetuese të parashikuara në pikën 3 të 70 të kushtetutës për vënje në lëvizje të gjykatës kushtetuese, si dhe kujdeset për respektimin e procedurës parlamentare për votimin e mocionit në seancë në përputhje me parashikimet e rregullores. Çështjet e para që janë tërësisht juridiko-formale, besoj se këtu janë sqaruar dhe ky këshill ka të qartë, këtu çështja qëndron tek verifikimi nëse mocioni plotson kriteret që parashikohen në pikën 3 të 970 kushtetutës. 970 kushtetutës, pika 3, i parashikohen si rastet të papajtushmërisë mandatin e deputetit, pra rast kur deputeti e humb mandatin e vet, kur merë pasuri publike dhe përfiton të ardhura prej saj. Dhe për këtë arsye bëhet ky proces verifikimi këtu, pa i hyrë në meritës çështjes, se në endalon dhe kushtetuta, po dhe vetë regulore janë pikën 4 të 1991, dhe prandaj dëgjoheni dhe ju për të kuptuar nëse jemi para kritereve të pikës 3 të 970 në vlerësimin tonë me një vështrim të parë, pra ky është gjithë diskutimi. Dhe kemi një mocion, kemi disa shkresa bashkangjitur, kemi një shkresë nga Ministria e Financave, kemi një shkresë nga Qendra Kombëtare e Biznesit, kemi disa pretendime të cilat ne i shohim në një vështrim të parë për të kuptuar nëse ne si këshill jemi në gjendje të bëjmë një raport të një natyre për të vënë në kushtet e vendimarjes së ancën plenare se nuk vendosim ne, ne rekomandojmë për të vendosur sipas pikës 4 të 970 kushtetutës që të dërgohet mocioni në gjykatë kushtetuese. Dhe këtu prandaj vini ju, pra avokatët, prandaj vjen deputeti edhe në kuadër të respektimit të drejtës për të dëgjuar, që të na shpjegoni jemi apo si jemi para këtyre kritereve. Në sepse mocioni parashikon dhe ka pretendimin që jemi para këtyre kritereve, ju thoni nuk jemi dhe në nesë antarët këshillit, sikur ta merrni tabula rasa, pra nuk e dim fare si është çështja, nuk i kemi lexuar as mocionin, nuk i kemi parë as shkresat, por në kuadrin e shqyrtimit që ne do t'i bëjmë shkresave,
Këtë gjë do duhet ta shohim. Prandaj ju kemi thirrur që të na e shpjegoni si është qëndrimi juaj në lidhje me parashikimin e pikës 3 të nenit 70. Ka dhe një jurisprudencë të gjykatës kushtetuese në lidhje me këtë çështje dhe ne ndaj kemi ndryshuar dhe rregullore në përputhje me atë jurisprudencë për të bërë këtë vlerësim në një vështrim të parë. Nuk i hym thelbit, por ama kemi një mocion, kemi disa shkresa, të cilat përmbajnë disa parashikime që do duhet të vlerësohen në kuadër të shqyrtimit që vën ky këshill. Kjo ishte pyetja, sepse ne po kalojmë në shumë çështje, po thelbi ky është. Shumë shkurt atëherë qëndrimi përpara se të largoni. Po. Zonja Zano. Vetëm për sa i përket plotësimit dhe verifikimit nëse mocioni plotëson kriteret kushtetuese të parashikuara në pikën 3 të nenit 70 dhe që lidhet gjithashtu dhe me pikën 2 të dispozitës të nenit 119.1 të rregullores që ka të bëjë me verifikimin e ekzistencës së dokumentacionit. Parë këto në një këndvështrim të integruar të këtyre dispozitave, ne qartëzi në relacionin që mbajtëm qëndrim në seancë dhe që unë relatova në mënyrë verbale, qartëzi këto prova kanë dështuar në vlerësimin tonë që të përbëjnë prova dhe të kenë element të mjaftueshëm në drejtim të provueshmërisë së papajtueshmërisë së deputetit në kuptim të nenit 70, të provueshmërisë së kryerjes në një veprimi të drejtë për drejtë, të tërthort, të një dashje apo të një pakujdesie nga ana e tij, e cila do të përbënte shkak për shkeljen e këtij parimi kushtetues dhe provueshmërisë së mosveprimit të drejtë për drejtë apo të tërthort nga ana e vetë deputetit që të ketë sjellë sipas këtij shkelje. Pra, të gjitha analizat e provave të kryera të servuara nga ana jonë dhe të analizuara kanë të bëjnë pikërisht me këto tre shtylla themelore për të cilën ne vlerësojmë që nuk plotëson në fakt kriteret juridiko formal për të t'ju nënshtruar gjykimin në gjykatë kushtetuese. Dekord, unë mendoj se mund vazhdojmë me caktimin e relatorëve se nuk është dekord, keni çështje për procedurën? Po, zoti Bylyk Bashi. Mirë, ka pyetje të tjera atëherë për avokaten dhe zotin Sinaj? Nëse ju nuk ka pyetje, faleminderit atëherë për gjithë parashtrimet, mund të largohen. Ti vullnet. Po, zoti... Doja të thosha vetëm të fjalë që kjo ishte një eksperiencë edhe për mua si deputet, po edhe për zotin Bardhi, do t'i them unë që dhe këtë radhë qillove si kalama amane. S'do të dalë. Zoti Sina, ju lutem tani. Ju lutem. Ta kuptoj hallin vullnet që kështu të mirë kuptoj për çdo batut. Ta kuptoj hallin. Ta kuptoj hallin që kështu je i lirë të bësh çdo batut. Ta kuptoj hallin e shkeljes kushtetutës. Ndje ke qartje që një deputet që shkel kushtetutën. Ju lutem. Që shkel kushtetutën. Shkel kushtetutën.
tani, se nuk ishte live Manjola. Është live tani. Deputeti, kushdo deputet, pra jo vetëm rastin fjalë, kur merë për si për të bëj biznes, kryen veprime aktive, dhe në gjithë të veprime aktive, duhet bëj kujdes si tjetë në përputhje me ligjin dhe me kushtetutën. Kushtetuta ka këtë dispozitim imperative që e andalon deputeti çdo lloj përfitimit të këtij lloji dhe nuk thot nëse kishe qëllim apo jo, thot kush përfiton, humbet mandatin. Tani, gjithsesi, kjo është ajo që shumë kushtetuta dhe këtë interpretim të fundit e bën gjykata kushtetuese. Nuk e bëjmë dot neve këtu. E ka bërë më përpara, ka përcaktuar edhe precedentet, për shumë më pak se kaq, unë bërë një interpretim më herët në si e shoh unë këtë gjë, pra përpjekja e kushtetutës bërë si ka qenë për të mbrojtur parlamentin krejtësisht nga çdo lloj konflikti interesi. Dhe këtë gjë e ka bërë në mënyrë drastike. Ka kushtetuta të tjera që nuk e kanë kështu, po ky nuk është problemi jon. Problemi jon është zbatojmë këtë që kemi në përduar dhe nuk i kemi rastin e parë. Tani dëgjova, pra dhe e ri përsëris, me që jemi tani live, e përsëris, ky parlament nuk mund të krijojë deputetëve të majorancës. Opozitës jo, se nuk ekziston mundësia që majoranca t'i bëj këtë lloj, po themi, indulgjence opozitës. Por nuk mundet majoranca t'i krijojë imunitet deputetëve të vet që të përfitojnë qoftë dhe me hijen e deputetit. Dhe këtë gjë e bën gjykata kushtetuese, ne vetëm ja çojmë të dosjen, tashmë masi verifikojmë ato elementet që edhe pa na i përmendur avokatja, ne i dim shumë mirë ç'pun duhet bëjmë këtu. Dhe t'ia çojmë gjykatës kushtetuese. Tjetra, nuk duhet ky parlament të krijojë forum shopping, pazar. Tani ta ndaj me gjykatën kushtetuese apo ta kërkojmë diku tjetër në një opinion të favorshëm, qoftë këshillimor. Komisioni Venecës është autoritet, po është këshillimor. Këshillon edhe gjykatën kushtetuese, po të nevoja dhe përse gjykatën kushtetuese vendos do ta marr apo jo përsipër. Edhe nëse nuk na pëlqen Komisioni i Venecës, shkojmë diku në një grup shtetesh diku jashtë Evropës dhe të kërkojmë një opinion se ndoshta atje zgjidhi ndryshe. Gjykata kushtetuese është gjykatë. Dhe nëse lidhet, pastaj lidhemi edhe me atë tjetrën që vullnetin tim si deputet nuk ma cakton dot kush, sepse jemi dhe përsedendare, gjykata kushtetuese nuk hynë të kjelojë. Sepse vendimet e saj janë të detyrushme për zbatim, dhe ka marrë vendimet të tjera, ka detyruar parlamentin që do të deputetet në mënyrë formale votojnë për të çuar gjykatës kushtetuese. Po të lexoni vendimin e gjykatës kushtetuese kështu. Mirë, më dëgjo. Atëre, dëgjo, kjo është ajo që ne po ju a themi që jeni, o zoti Çuçi, merre fjalën brapa, merre fjalën brapa. Mirë. Pra, ndalimi i mandatit imperativ, pra mandati i deputetit është i pa kondicionushëm nga vullnetet tjera, nuk lidhet me zbatimin e vendimeve të gjykatave. Sepse në qofë se një vendim gjykate detyron deputetin apo deputetet për diçka të thotë, jo, neve mendojmë ndryshe këtë gjë, në qofë se vendimi gjykatës detyron deputetet, ti thjesht do ta zbatosh. Nuk është diskrecion mbi bazën e vullnetit zgjedhur. E kanë atë pushtet nga kushtetuta, e vendosin ata. Për më tepër gjykata kushtetuese. Për më tepër që ka zgjidhur këtë çështje. Për më tepër që e keni tentuar një herë në mandatin 2013-2017 këtë, dhe gjykata kushtetuese ju ka mbyllur këtë derë. Dhe ka vazhduar sërish, ju thot, ma sillni mua çështjen se zgjidhun. Ju thonë jo, na e thot mendja neve me shumicë votash nuk e bën. Pra kjo është ajo imuniteti që ju po i krijoni deputetëve tuaj nëpërmjet shumicës që e keni ju. Pra ju nuk duhet tash një shumicë cilësuar. Pra duhet vetëm të aplikoni shumicën që keni ju, ne ju bashkohemi në këtë rast që ta çoni atë çështje në gjykatë kushtetuese. Nuk është që me një shumicë të prej 14 vetash deputet ne hiqemi mandatin dikujt. Jo, s'është vërtet as kjo.
ne iniciojmë, jo një sekund, ne iniciojmë, a i që është garanti, është gjykata kushtetuese. Vendos ajo t'ja heq, mos t'ja heq. Ashtu si edhe vendimi i kryeministit për të hequr mandatin për të shkarkuar një kryetar bashkie të zgjedhur, nuk ka asnjë vlerë tjetër përveç se të iniciojë procesin para gjykatës kushtetuese, vendos ajo po ose jo. Mirë, tani në këtë pikë garancit i kemi atje. Provat, faktet, procedura e gjitha është këtu, hajde ta mbyllim të diskutimin se unë besoj që numri firmave është, dokumentacioni ka ardhur etj me radh, pra nuk po e mbyllim këtë diskutim, por ne ecim dhe e mbyllim të gjë për ta çuar drejt gjykatës kushtetuese dhe për të mos krijuar sërish sjelljen e haptazi të mos zbatimit vendimeve të gjykatës kushtetuese nga ky parlament. Dhe për ta mbyllur do them dy gjëra. Së pari, në dhjetorin e vitit 2014, për një muaj ne bëjmë, në 24 dhjetor 2014, ne bëjmë 10 vjet që kemi nënshkruar një marrëveshje me mbështetjen e përfaqësuesit Parlamentit Evropian. Për a ju mund ta kujtoni si marrëveshja e dekriminalizimit, po pika parë që kishte ishte zbatimi i vendimeve të gjykatës kushtetuese nga Parlamenti. Marrëveshje që mbylli një bojkot 6 mujor, ku një nga çështjet ishte kjo. Një nga tre çështjet ishte kjo. U mor, pra u detyruan të bënim një marrëveshje politike për të zbatuar vendimet e gjykatës kushtetuese. Ky është turp. Po mbasi është harruar për 10 vjet ju vazhdoni përsërisni këtë. Nuk kemi për të shkuar ke vendimet e gjykatës kushtetuese sepse çështja e dytë që do për ta mbyllur është kjo. Raport progres raporti i Bashkimit Evropian thotë që parlamenti nuk ushtron, është i kufizuar në ushtrimin e kontrollit parlamentar. Dhe kjo është një nga mekanizmat e kontrollit që kemi. Dhe juve merrni vendim dhe thoni, jo, ne vendimet e gjykatës kushtetuese, të një gjykate që është mbi të gjithë ne vendosim me shumë vinjit së votash, mos t'i zbatojmë. Kështu që unë, për ta mbyllur them, të konkludojmë atë detyrë që është e jona, të bëjmë atë që është bërë përpara, ku shumica juaj ka çuar për në gjykatë kushtetuese, mas vendimit detyrues gjykatës kushtetuese, shqyrtimin e çështjes rasti Kokdhima, ta çojmë, ta mbyllim, ta ndajmë ata. Ne gjykojmë që jemi përpara një shkelje të kushtetuese nga deputeti. Ne kemi provat që vijnë nga institucionet shtetërore, janë ata që e çmojnë. Ju nuk mund thoni që kjo prova nuk bën dhe nuk e çojmë. Po nëse gjykata kushtetuese thotë jo, ai ishte provë, ishte për ne. Do t'ja ishin juve këtë kompetencë gjykatës kushtetuese? Kështu që ju lutem, ju ftoj, mos shkelim kushtetutën, të ecim përpara dhe të konkludojmë procedurën. Faleminderit. Ne mund të vazhdojmë dhe me caktimin e relatorëve tani për projekt raportet. Keni? Po, zoti Bardhi. Faleminderit, zonja kryetare. Në fakt, Këshilli do duhet të ushtroj kompetencën e vet, pra unë nuk bie dakord që me propozimin e kolegut Çuçi që ne do duhet presim opinionin këshillimor të Komisionit Venecias. Këshillat i nderuar koleg nuk janë të detyrueshme për të zbatuar. Vendimet e gjykatave janë të detyrueshme për të zbatuar. Dhe në këtë pikë ne opozita me ju majorancën kemi patur një konflikt, është e vërtetë. Ju keni pretenduar një interpretim të caktuar të kushtetutës, ne opozita kemi pretenduar një interpretim të caktuar të kushtetutës. Prandaj ekziston drejtësia, prandaj ekzistojnë gjykatat, që ku dy palë në konflikt mund shkojnë për të zgjidhur konfliktin e tyre. Dhe ne kemi shkuar dy herë në të vetmin institucion që mund të ndaj këtë konflikt, pra në gjykatën kushtetuese, dhe e vërteta është ju do duhet ta pranoni që gjykata kushtetuese na ka dhënë të drejtë ne. Tani ju nuk mund thoni me qënë se ju ka dhënë të drejtë ju gjykata kushtetuese, kuvëndi, pra majoranca e këtij kuvëndi, po krijon një konflikt tashmë me gjykatën kushtetuese, se nuk funksionon kështu shteti i së drejtës. Ai vendim, apo ato vendime, se nuk është më vetëm një, kjo histori, i nderuar koleg, nuk ka nisur me rastin e Olta Gjatshkës. Po të kishte nisur me atë rast, unë bie dakord që ne të vazhdonim të elaboronim këtë konflikt. Por kjo
që ju sot e pretendoni vitin 2024 është zgjidhur nga gjykata kushtetuese që në vitin 2016. Pra nuk ka një ndryshim të qëndrimit të gjykatës kushtetuese. Dhe madje e kam thënë edhe publikisht, edhe në këtë shill dhe pa e përsëris. Edhe për mua, 1/5 legjitimohet pasi kuvendi erozon për të shkuar drejt për drejt në gjykatën kushtetuese. Kështu e kemi lexuar ne kushtetutën në rastin e Koço Koklimës. E keni aty vendimin. Kemi kërkuar si 1/5 drejt për drejti pasi na erozoi kuvendi që të shqyrtonte gjykata me kërkesë të 1/5 drejt për drejti mandatin. Gjykata në atë vendim, që është vendimi 7 i vitit 2016, dhe që është vendim interpretimi përfundimtar i kushtetutës përveç kërkesave tjera që ne kishim, pra është interpretim përfundimtar i nenit 70.34, ka thënë shprehimisht, kuvendi është i detyruar kur mocioni plotson kriteret formale të shkoj në gjykatën kushtetuese, dhe vetëmja mënyrë për ta vënë në lëvizje gjykatën kushtetuese është një vendim formal i kuvendit. Pra nuk legjitimohet asnjë subjekt tjetër. Dhe ka arsyetuar në atë vendim në mënyrë të plotë që dispozita e posaçme, pra neni 70.4, prevalon mbi rregullat e përgjithshme të kushtetutës së Republikës së Shqipërisë. Dhe pavarësisht se çfarë mendonim ne në 2016-ën, ne e kemi zbatuar pik për pik ashtu siç është vendimi i gjykatës kushtetuese. Tani le të hym tek detyra që ka ky këshill, që në fakt rregulloria e kuvendit ka qenë edhe një zbatim, pra është ndryshuar, nëse zgaboj, në 2019-ën, nderuar kolegë, është ndryshuar nga ju në mënyrë të njëanshme, sepse opozita në atë moment nuk ishte në kuvend, dhe ju keni atë që standardin që ka vendos gjykata kushtetuese e keni kthyer në norm, në rregulloren e kuvendit. Dhe ju keni thënë që çështja e mandatit është ekskluzivitet i gjykatës kushtetuese, pra e keni bërë dhe ju një lloj si gjykata kushtetuese të njëjtin interpretim. Të vetmen kompetent që ka kuvendi dhe këshilli janë katër çështje që i përcakton edhe dispozita rregullores përveç interpretimeve tashmë të konsoliduara në disa vendime, mund të jenë bërë 10 vendime të gjykatës kushtetuese për këtë çështje. E para, nëse është apo jo numri i nënshkruesve. Besoj bijem dakord që mocioni i paraqitur ka numrin e mjaftueshëm të nënshkruesve që bën 1/10 e antarëve të kuvendit. Dhe firmat janë këtu. Së dyti, ekzistencën e dokumentacionit dhe provave që mbështesin mocionin e paraqitur, që do thotë për çdo pretendim që ne kemi ngritur në mocion, do duhet ketë një dokument të vlefshëm bashklidhur mocionit. Dhe dokument më të vlefshëm se sa shkresat institucione përgjegjëse për këtë çështje, që janë qendra kombëtare e bizneseve, që na vërteton me dokumentacion që këto kompani janë në pronësi të deputetit Vullnet Sina, dhe së dyti shkresa e Ministrisë Financave që thotë po, nga buxheti i shtetit, pra nga pasuria e shtetit, nga fondet publike të shtetit, ne kemi transferuar në llogaritë e këtyre kompanive që janë në pronësi të deputetit Vullnet Sina, këto para nga buxheti i shtetit. Dhe këtu janë dokumentacioni i plot. Së treti, verifikon momentin e marrjes së mandatit nga deputeti Sina. Besoj bijem dakord, asnjëri prej nesh nuk ka asnjë pretendim mbi kohën se kur është bërë deputet zoti Sina. Dhe së katërti, lidhur dhe me pyetjen që bëri kolegja Bushka, verifikon nëse mocioni është apo jo brenda kritereve kushtetuese të parashikuara nga pika 3 e nenit 70, që ka e nderuar kolege, besoj bijem dakord këtë bashkarisë, sepse lexojmë në mënyrë të një llojit kushtetutën, vetëm 2 kritere. Që personi të jetë deputet, dhe Vullnet Sina është deputet, dhe që këti deputeti i ndalohet përfitimi i fondeve publike, që do të thotë, kriteri është që nëse ka përfituar apo jo fonde publike, përfshihet brenda pikës 3 të nenit 70.
se sa është sasia këtyre fondeve. Nëse ka limit për numrin e transakcioneve. Nëse to transakcione janë të ndaluara apo të lejuara sipas kushtetutës, këto nuk janë kritere ligjore, këto janë pjesë e vlerësimit në merit që do të bëjë gjykata kushtetuese. Që do të thotë mocioni i deputetëve plotëson tërësisht kriteret formale, juridiko-formale, për t'ju përcjell gjykatës kushtetuese. Dhe t'jen fare 100% i vërtet, ky është rasti më i pastër krahasuar me gjithë rastet e tjera. Rasti i Koço Kokullimës, që gjykata kushtetuese i ka hiqë mandatin, ishte i diskutueshëm, sepse bëhej fjalë për kontrata që ishin lidhur përpara kohës. Rasti i Ilir Beqajt, pavarësisht çfarë mendoj unë për Ilir Beqajn, absolutisht ishte interpretueshëm, sepse bëhej fjalë për një kohë ku deputeti nuk ishte filluar ende të paguaj me pagë nga buxheti i shtetit, të vetme në formë mbietese, po e quaj unë, pavarësisht të ardhurat që mund kishte ai, kishte ato të ardhurat që lidheshin me kontrata përpara se ai të bëheshe deputet. Rasti Olta Gjaçkës, po doni ju, pa diskutim që është një çështje që duhet andaj gjykata kushtetuese, nëse përfitimi i statusit investitori strategjik është apo jo brenda kuptimit që ka kushtetuta, pra mocioni jon plotson kriteret juridiko-formale, por çështje që do ta zgjidh në mënyrë përfundimtare, pra është diskutimi do ta zgjidh gjykata kushtetuese, ndërsa ky do duhet, ju e dini, nuk ka nevojë të mbesoni mua. Por realisht, rasti më i pastër nga gjitha çështjet që janë të shtruar, rasti i Valentina Leskaj se harrova, absolutisht ishte i diskutueshëm, sepse bëheshte fjalë edhe Rakip Sulit, bëheshte fjalë për kompani, dhe aty nuk na dha drejt në gjykata kushtetuese. Bëheshte fjalë për kompani të personave të lidhur me të dy ato deputet. Dhe aty gjykata kushtetuese vendosi standardin që jo, për personat e lidhur nuk përfshihet tek pika 3, është rast tek pika 2 dhe ne nuk kemi kompetencë për pikën 2. Zgjidheni kush e ka kompetencën për ta shqyrtuar. Dhe si rregull e ka një bashkëveprim mes ILDKPI-s dhe Kuvendit të Shqipërisë. Dhe absolutisht gjitha këto raste kanë qenë me pikë pyetje dhe i kanë ndarë dhe do duhet i ndaj gjykata kushtetuese. Rast tërësisht i pastër, pa asnjë lloj interpretimi dhe unë nuk mund vi këtu, siç vjen dhe pa e përsëris, nuk kam asgjë personale me deputetin. Personale ka marrë deputeti për shkak të cilësive të mia si kryetar i grupit dhe faktin që unë duhet vënë në lëvizje çdo procedurë parlamentare kur shkelet kushtetuta. Kam bërë mocion për kryetar kuvendi unë kur shkel kushtetuta, po çmoj që shkelet kushtetuta. Po jo se kam gjë personale as me kryetar të kuvendit, as me një prej kolegëve deputet. Por kur unë konstatoj që shkelet kushtetuta, do të ushtroj përgjegjësit e mia. Dhe nuk mund vi këtu dhe them e kishte fajn kasieri, e kishte fajn financieri. Pra ne i morëm të lekët, po nuk e kam fajn unë, e ka fajn e i punojësi. Më falë zotri, po unë nuk i hy kush e ka fajn që janë marë lekët. Dhe po e përsëris edhe atë që ka thënë gjykata kushtetuese. Nuk është e vërtet që qëllimi i kushtetut bërësit kur dhe kolegu përmendi debatin kushtetues që është publik. Gjithë i kemi lexuar. Pra kush është me profesion jurist i ka lexuar ato debate. Qëllimi ka qenë vetëm një. Kush bëhet deputet nuk mund të ketë dy të ardhura. Qofshin to dhe private. Thot diskutimet që janë bërë dhe që në fakt janë jurisprudencë tashmë e gjykatës kushtetuese. Pra ndaj është vendos ndalimi që një deputet nuk mund kryej biznes privat. Ju a tha pa kolegu, po pse nuk di unë, o Erdi, Sajmiri, Ermonela, se Klodi, nuk e di kush është tjetër jurist. Kemi dhe zyrën tonë private ligjore, po vem një person të besuar, ndërko po shkojmë ne në gjukatë, edhe po përfajsojmë çështjet dhe po krijojmë dy të ardhura, një pak që na jep shteti si deputet dhe një të ardhur që vjen nga vëmendaritë tona private. Nuk e lejon as të kushtetuta, por nuk e ka ngritur në nivelin e ndalimit që përfshihet tek pika 3, po ja ka lënë për ta rregulluar ligjeve të posaçme. Dhe ajo që ka thënë gjykata kushtetuese është nuk mund të ketë të ardhur të dytë, qoftë nga marrëdhënia deputet-shtet, qovë nga mardhënja deputet privat. Këtë ka thënë gjukata kushtetuese. Askush nuk i ka bërë kolegët deputet me zorë. Nëse duan të bëjnë biznes, qëndrojnë në biznes.
nuk i ka fut kush me zor në politik. Nëse duan të merren me politik, ky është rregulli që ka vendosur ligji dhe kushtetuta dhe ne jemi për kemi për detyrë ta zbatojmë. Që kështu pa diskutim do duhet shkojmë ne nuk ne të pesë do jemi relator, pa do paraqesim një reacion të përbashkët, ju do paraqesni një reacion të përbashkët. Uroj shumë që të dyja relacionet përputhen me njëri tjetrin që kemi mundësi. Relatorët do jenë të gjithë antarët e qillit, mandatëve, dakord. Pra ne do bëjmë një përmbledhje, okay. Do sjellim ju një material me shkrim. Ne një material me shkrim është propozimi im. Nëse kemi të njëjtin konkluzion, pa diskutim mund të shkojmë dhe do të shkojmë seancës plenare me një raport të përbashkët dhe pastaj caktojmë kush në emër të këshillit do ta lexojë raportin. Nëse do kemi dy qëndrime të ndryshme, po në këtë rast nuk ka arsye për të pas dy qëndrime të ndryshme, absolutisht shkojmë me dy raporte. Nuk mund presim e nderuar zonja kryetare opinion e Komisionit Venecia, sepse si pas regulore së kuvëndit, ne kemi detyrimin për t'ja përcjell me njëherë seancës plenare. Këtë thot, dispozita e regulores. Si kunder, standarti kushtetues është me vendim gjukatës kushtetuse dhe pa diskutim, ne do të zbatojmë vendimin e gjukatës kushtetuse. Po, po. Pra, kjo detyrimi jonë që ta që iku parlamentit ta që me i herë, pra ne si parlament, dhe ju bi barra ju, zonjën kryetare e para, po majoranta sigurisht, nuk duhet që të kërkoj rrugë, si që është bërë dherë tashi, të kërkoj një opinion që të avonojmë dersa të mbaroj mandati i deputetit, sepse do mbaroj praktikisht, të bëjmë një ligjë, si që kuptova unë më pas, zotin, më dëgjova një ide që atë bëjmë një ligjë, të avonojmë me dërgime pra deri më sot, pra është krijuar ajo sjellja që po prodhon imunitet antikushtetues, sepse jemi rrugë të tjera vetëm për të bërë një gjë. Mos e çojmë gjykatën kushtetuese, andaj jo, mund mos na japi të drejtë, mund na japi të drejtë. Fati mirë, fati keq për deputet. Vetëm për opinionin e Komisionit Venecës, sepse nuk është thjesht një opinion. Tani, mi pra, nuk... Zoti Bari, ta se nuk të ndërpreva, tani opinioni i Komisionit të Venecës është një opinion që ka certifikuar kushtetutën tonë. Pra, ne e kemi quar për miratim kushtetutën edhe për referendum vetëm basi kemi marë opinionin e Komisionit Venecës. Që që kujdes, sepse nuk është thjesht një opinion. Për të paktën demokracit përëndimore, për parlamentet e demokracis më falë, se e thatë vetë që edhe gjukata kushtetuese përdor edhe merë edhe mund kërkoj opinion. A, shu, tani, prandaj po them, kështu që ajo opinion është i rëndësishëm dhe njëherë për konfliktin, 90% të asaj që tha Zoti Bardhi, unë jam 100% dakord, në 90%. Pa diskutim është gjykata kushtetuese që vendos konfliktin e interesit. Pa diskutim. Pa diskutim sepse ka arbitër. Po pikërisht për të mos krijuar mekanizma imun, ne duhet gjejmë dhe duhet sqarojmë legislacionin ta bëjmë të qartë edhe të krijojmë mekanizma që mos krijojnë imunitete të tilla. Dhe në rastin konkret ne kemi një lloj konflikti dhe fjala bie, ne mund ndryshojmë nëse kushtetutën. Jemi përpara një konflikti, mund themi 1/10 e deputetëve për 73-in shkon drejt për drejt, njëfe drejt për drejt në gjykatë kushtetuese si pa për të iniciu, për të vënë lëvizje gjykatë kushtetuese. E ndryshojmë atë, mbaron filmi, hiku, s'ka nevoj fare të kërkojmë ne ti do votosh këshu, ti do votosh këshu, ti do votosh këshu. Pra, qa duhet them? Pra, qa duhet them? Sepse kjo ka prekur një nerv shumë sensitiv të trupit dhe korpusit ligjor kushtetues në Shqipëri, kjo çështje. Prandaj edhe ne kërkojmë opinionin e Venecës për këtë. Se në qoftë se ka një standard kushtetues të tillë që deputeti i zgjedhur drejt për drejt nga zgjedhësit mund të detyrohet të votojë në formë caktuar, okay, hajtë ta pranojmë se çka standard perëndimor të ky.
kjo është gjë. Dhe heqim fare atë pjesë nga jo. Prandaj them unë, dhe absolutisht po, gjykata kushtetuese vendos atë, se vendosim ne, se ndryshe do ishte imune situata për çdo majorancë, për çdo deputet majorancës. Pa diskutim, kjo është. Dhe këtë po themi, dhe prandaj ne duam që ta sqarojmë deri në fund këtë pikë, ta bëjmë shtarruse këtë pikë, që mos ngelemi në këtë çark juridik. Faleminderit. Kështu që dakord jemi me dhe ne kështu do operojmë, pra do jemi. Atëherë relatorët duhet të përgatisin draft raportin dhe të lëmë një mbledhje të radhës. Nuk po e caktojmë ditën sot sepse duhet që të bijem dakord atëherë dhe për kohën që duhet edhe duhet për draft raportin. Dakord atëherë, mirë. Relatorët të përgatisin draft raportin dhe mbledhja e radhës do t'ju njoftohet pasi të koordinohemi me grupet. Këtu mbledhja mbyllet, ju falenderoj për kontributin.